Well, we're gonna have to wait to find out exactly what lies for us. I'm not, Michael. I'm sorry, Michael. I obviously, broadcast. We speak a lot. We're gonna make mistakes, but it's just so funny to me that you went from dive our teeth into Copenhagen Hames. I can see how this day is gonna go. You're saying there isn't a PH in Copenhagen? Oh. Well, regardless, we're going to find out what the pH value is on Blink's T side, because I'm hoping it ain't too basic. I love that. Little science pun. And into the first pistol round, we'll have to be delayed into getting to gun rounds. Traditional starts, of course, and a B-side composure here from Blink. Already fast smokes as well, poised up for the execute, but look at the information that they get. Kios aggro up with Haji, and they found the opening kill. It's all gone wrong here on the initial collapse. Blink just still holding on to B main control because they never got the bomb site. Now Senna's the one who's trying to combine forces with GXS, but Kios, he peeks out, gets the information, even gets Senna low. He's put himself in a position where he should be good for one, and he peeks out, drops the bomb. With backup now arriving, Senna's got to come through and find himself maybe a kill or two just to get some money, but even that's going to be denied. At the end of it all, they keep 3 players alive with full Kevlar. And Michael, you know how you were talking about the CT money? It's getting pretty good. It's going to get really good if you can sort of convert this. Oh, now... Of course, one thing to sort of keep an eye out for is Marka having such a fantastic pistol round initially as well. Could sort of just be bad news coming in. Marka was one of their stand-up performers as well on Ancient in the EPL conference. He was doing incredibly well. And when he's able to get the op early on, he can get very aggressive. Haji, though, that's what I love to see. Against those ecos, just punish them. Make sure you're peeking in, not playing too defensively, but also not putting yourself at risk to deagles in case they have any. Yeah, nice and easy. You go A, I'll go B with the bomb strategy, except the bomb sites are flipped. Not falling victim, not allowing Blink to get that bomb plant down. They'll see a pretty hot start, not subjecting themselves to any casualties either. So, yeah, like you're talking about building on that money, things can continue to grow. See if Blink can actually get a singular kill on the board. That would certainly be helpful. A lot of utility being used early again just to get that mid-control, but you've lost out the B-bomb site. Haji and Kios are down, and with this, the bomb can be planted if it can be recovered from T-spawn. Now, I'm saying bomb can be planted, but I don't even know if the opportunity will sort of arise. CTs are just dropping like flies. You've now seen a terrorist finally get hit, although that is, of course, in the back. Sixer is going to be trying to get a bit aggressive, see whatever he can find. An AK picked up, peeks in, but GXX there to intercept. Blink, very convincing first pick from Regon, and they just transition through, take advantage of LDLC over aggressing a little bit, trying to get those trades out, and they make it look easy. Kind of got caught sleeping there. You know, that initial entry onto Haji, trying to line up a bit of utility to go aggressive out from Cave, and as a result of that, it just kind of Blink pounding towards that B bomb site, so they just keep continuously take control away from the CT side. That's why I talked about LDL or Blink being so sporadic on their T sides and can just really capitalize so quickly. Even this is what can happen. The money are great spam. LDLC getting mowed down, trying to jump out of Cheetah, and yeah, Marka never really stood much of a chance. I like this double Molotov lane setup that they've got against these ecos. It's going to be very effective at just sort of funneling in any aggression that's going to come in from B main rather than B cave. And, well, they do pop down a smoke and start going through it, but by the time they do, they've already been naded. There's too many AKs on the other side. That's quite nice. And you're also moving out of a smoke instead of just having someone maybe set you up for a flashbang peek. That can evade a lot of potential damage. Well, they'll see to have taken the save. Instead, they had to force because they could have afforded rifles, but would have missed out on so much utility. See, the full buy rates around 2 AWPs here for the ETs. Oh, good spam. One Flatcher is going to be feeling a little bit worse for Ware, and Synopsy as well as saying, who's tickling my feet? Now, Marka is on the back of the bomb site. Smoked off, up at the ready. Haji instead will start to smoke himself off with One Flatcher pushing in from behind. Kios has to be the one to support. One Flatcher is trying to close the gap, and he's found one. Now Kios is very low. Can't spam through, so Lambert does it for him. Kios now in the 4-on-2. Could be sent first to make sure Lambert can trade out, but even now a boost is possible. Sixers found one from the back lines. A double up
The secondary will strike through first. Senna finally activates, but LDLC will still find the round of 3 players saved. Awareness there from Lambert just in that 4-on-1, even though they have a significant numbers advantage, just making sure that they cannot get reflanked. And there for the trade, just making sure that they kept like acting as brothers in arms in these positions. You know, having a couple of players in these positions meant that they could instantly bounce off the information, find quick trades that Blink was trying territory. But almost everywhere they went outside of B main was heavily contested. A lot of B-side hits from Blink. Now we see them poise themselves. Operations always important. Keep them honest on both bomb sites. Some video queues being given up to Sixers, so may actually call for a rotate back. I mean, if the rotate starts to come in, this is where Synopsy's hoping to catch them off. Sixer now, Flash is still not catching him. Close range, he's found the first. Now waiting for another peek to come through. But now, fully blinded up, still can't really retreat. He'll make it too before falling, but even the fall will not come. Sixer's just making it work. GXX all alone with the Molotov on him. Can't really proceed through and find the bomb either. And this is around where, oh, he looks away right as Lambert is taking the peek. This is around where you also start to see the problem with throwing 2 Molotovs early on every single round whenever you're hitting the B-bomb side as well, Michael, because the speed at which LDLC can make the call to actually start rotating over is very heavily also coming off the back of the fact that you only see 1 molly actually on the lane stairs rather than the 2 that they've been throwing every single time they've been going to the B-bomb site. So assuming that they've smoked off B cave, it's a lot easier to sort of make the call to stack onto A. Not that it would have been needed with, you know, what a bloody monster Sixer is, but... I'll talk a bit more about that after this one, just because seeing such fast pace here from Blink and the techs, even though it's upgraded pistols, they found 2 opening kills. The Molotov finished the first job, but now the main goal was accomplished, taking mid control, inserting Juan Flatro in towards the red room. Maka's picked one off right from under his nose, and he's out of there. And Marco's going to be backing off so quickly that Juan Flatro, despite maybe having an opportunity, won't really be able to take him down over here. Marco's just committing. Question is he going to check the back lines? Is he going to? No. Well, Juan Flatro also hasn't really started to move in too deep yet, but should have the advantage over Marco. Marco's really positioning himself nicely here. Is actually now checking his back lines as well, but the problem is going to be for Haji, as he is smoked off by the terrorist side. Haji now from the side will just end up falling. Maka needs to adjust. Will he do so in time and get the response? They've got utility flying through. Juan Flatro will not peek, and this Molotov, well, really needing to deny the bomb plant. Great pick from Sixers, going to bring it back to a 2-on-2, but with both players having themselves AWP, Sixers says, I don't care. He's been great close range, and he'll be even better now. Uses a little gap in the bricks to find that one, and Sixers looking fantastic. Yeah, another round where he's able to have such a massive impact on that AWP, and now I want you to call back to that you'll encounter when it comes to defending that A bomb site is that there's actually not a lot of cover for CTs or T side post plants to operate around, and you can frequently just get flashed off by the executes on that A site. But when Sixer was so up close and like in their faces, meeting them at A main, no way they're anticipating them. It's like an impossible angle for them to flash off. So he's playing really heads up so far on the CT side. Oh yeah. I'm also really enjoying the fact that he's playing it the way sort of I've always believed a secondary opera should, but I'm going to hold the point because it seems like they're going to get some fire out. Marker, a jumping player, misses out on death. RG, however, will deliver regardless. A boost to help him out, and Raygon's demise is going to be sorely missed. Well, his life is going to be sorely missed, not the demise, I guess. Well, now 4-on-5. See if they can get themselves into a position that somehow works. At the moment, this would be a great time to pounce onto this B-bomb site. At the moment, Haji is still keeping things somewhat contained in towards that mid-control and actually crossing. Man. Yeah, Lambert doesn't actually get things spotted out. No advantage to be found. No damage either. But now that smoke being found, Lambert gets it just before it blooms in his face. Now a 5-on-3 for Blink to actually move in towards this B site.
Oh, GXS close range. He spotted the silencer, but now there's backup coming in. Sixer misses a rare shot. Haji around the corner is hugging it, but that's a hug of death. GXX will be the one to deliver. Marker's in, however. Flashbang goes in deep. Juan Flacho is looking to push through the smoke, and Lambert with the grenade in his hand is going to be caught out pretty soon. Jumps away, and the smoke cover ends up going against Juan Flacho. Senna's running out of bullets soon, and Lambert's going to need to push through the smoke until Marker can sort of have maybe a little bit more from Kios coming through. Now, backlines, this is where GXX has to save the game, but Lambert's covering off the angle. It's impossible to stop the defuse, and they've managed to bring it right back. For a second there, it really did look like Juan Flacho was going to win that round solo. Yeah, so many chances there for Blink to actually win that one. It almost as well in that 1-on-2. You know, that entire plywood position towards the dark side of the B bomb side, or that little bucket cubby position. There's a few different names that people use. Actually, is fully spammable. So if they decided to go with a post plant, and considering he was in that 1-on-2, you know, they had a kit to operate around as well. He could have spammed that player off of the bomb had he thought about it. But a really hard position to read into, especially when you know the odds are already stacked up against you. Blink, in spite of the fact they got those 2 rounds together, now being met with heavy resistance now that LDLC have stabilized their money, you know, they got their hands on the AWPs as well. Michael, it makes perfect sense. You know what? He heard of the phrase, kick the bucket, not spam the bucket. You know? That's exactly what he does. Kios is going to be looking to peek out very quickly. Kick a couple of players. Synopsy is going to be the first one. Come down to his heels. Regon, meanwhile, trying to find an angle to work the smoke off, but no further pushes coming in. Kios is not... What? No, never mind. For a second there, I thought he was the one who damaged center. Did he? Okay, he did. Fair enough. I believe so. I've seen a lot of people go for that spam recently. Now they're still separated by inches or feet. Kios seems to be ready for it. Oh my god, he can just push right overhead. Doesn't decide to do it. And now with that second mindedness, the hesitation coming in, he can't quite find the kills. Rotations from the CT side will come through off the back of Sixers. Big push, Lambert. Bigger kill, even pushes straight past aggressively onto the bomb site. LDLC has been great about holding these aggressive angles, and Haji will show us exactly the same. Repeat from Marker is delivering Det and Senna's all alone. A 1-on-4, and a bomb too far away. Bit of an awkward spray, but here's the linchpin on the round. Sixer has the backstab, centers, shoulder, full back exposed. So Sixer will seal it, but again, this B-side operation here for Blink hasn't been all too successful. Outside of the times we've seen them get a quick entry, you know, they dealt with the anti-eco very well, but it's all really been hinged on that one entry round where Haji got caught with a nade towards B main. Now LDLC aren't holding grenades in exposed positions as frequently, and actually letting Blink go for some of those opportunities, but having AWPs posted up and having players ready to pounce on that opportunity. This has been a little bit of a tough T-side here for Blink. And now aggression in from Sixer at A main. He has been all over the place. He's been there on fast rotations, even opting away from that AWP on the secondary, and things just going from bad to worse. This is only a half buy here from Blink, but they are getting shut down without doing a single point of damage. Michael, last week I was casting something else, and another game actually, and that was through TeamSpeak, and I've sort of gotten so used to that I accidentally muted myself on TeamSpeak instead of the place where audio actually goes out when I was coughing. So you didn't hear it, but I coughed a lot into the mic actually. Which is sort of the opposite of what's supposed to happen. Yeah, I don't know if you're trying to send a signal to the viewers like, send help. Apologies for anyone with sensitive ears. Germophobia? Really weird germophobia? What are you going to give them, a computer virus? They'll be okay. Well, they'll be fine. Blink, however, might not be, because so far it's been rough on their terrorist side. Conversion's been a problem for them, and, well, right now Kios is getting aggressive once again, this time in through B main. And LDLC has been fantastic about
holding these very close range angles where you have to get to sort of even have a chance of getting out. Sixer reveals his position. He's hoping that Lambert can be baited off, but they're expecting it. Even so, Lambert can move past the Molotov, have the backup coming in, and make this a 3-for-1. What an exchange. And Regon, well, you're going to be here pretty soon, but are you going to be ready? Yeah, not quite. This is kind of tough to look at because I was expecting a lot more here from Blink's T side. Whether or not it was more success in some of these mid duels, because they have actually come out away with a couple of these opening fights, but only on these faster, pacier rounds, usually as a result of these half buys. But on gun rounds, LDLC just are playing so dynamically on CT. They're getting aggressive where they need to, but also not overstepping. After those initial sort of first 4 or 5 rounds, they've really dialed it back and kept Blink on their toes. Oh no! Michael, I don't know about toes, but Haji's keeping them on their knees. You better pray, Juan Flatru. That's the only way you're getting out of this situation. Tech9 at the ready. At least he'll find one, denies the ace, but in the process of doing so, opens himself up for death. I would like to apologize formally here for the Blink fans. This one should have came with a content warning. Tough to watch. Man, Haji just pushing in so early and dealing with all those fights so quickly. Michael, this is why the only French I need to know is oh la la. Because that's what Haji makes me feel. Well, Flatred though, he's moved in, straight shot to the head. Lambert is down, Regon. Well, add markers into the death toll. Kios has just moved past. What a tap! Wow! Some beautiful. God damn. That's actually a really good looking shot, but yeah. Didn't seem like it should have come through. Well, this round looks like it's kind of a done deal. Sixer has no idea it's being flanked from the red room. Actually pulled out the pistol just to address it, but it's not going to be enough. And so now the A side is fully exposed. Haji was spotted out earlier on, shot a player in the back. See if he can clutch things together. They certainly have the money to work around. Well, nah. Clotheslined. This is, I mean... They do have a lot of money, though, yeah. Yeah, they bounced off the fact that, hey, at the moment, the only rounds that have looked mildly competitive outside of that first entry at B has been the faster plays. And so they just run straight through the mid-Molotov, they instantly smoke it, and they catch players kind of looking the wrong direction, trying to dodge out flashbangs and the typical protocols that are there for the T side, and immediately put themselves in a massive advantage. So see if that pace continues. At least that seems to be somewhat the plan, but so many more bits of utility here for LDLC. They're flashing straight through the smoke. They're trying to overwhelm, and they found 2 kills from it. He also is getting aggressive, though. Down from lane. Settlers intercepted. Nicely done. Back to a 2-on-4. Blink are really hoping to complete the 5. If you can get there, you're pretty... Honestly, you're in a great place at the terrorist side. And they coordinated that with the B players to try and crunch from that short position as well. So the intention was always to try and take that mid control. I mean, that's really great here for Blink to try and get things somewhat under wraps, a bit more contestable here in this first half. It's definitely nice to see. And Keels, you know, he's sort of been going for a bit of a more pre-programmed play, I'd like to say, where every single time he's getting aggressive on lane. And they're ready for that too. You can see where Center intercepts him that, okay, this is the only place Keels has sort of been playing from so far. This is where he's going to come and try and get the refrag. And that's where Center's crosshair was perfectly placed. You know, Keels has definitely been really good, but really good has also started becoming a little bit predictable, maybe. Well, they still have enough money to buy it, don't they? Yeah, they should do. Maybe not a double op, I guess. I mean, they're what, 1900 loss bonus? I mean, they should still have a double op, yeah. Something to make something work, but not to be. They've called it quits, understanding that they want every possibility. You know, maybe an extra rifle in CT spawn, so that retakes are a little bit more doable, a little bit more feasible. Couple drop nades, I guess, yeah? Yeah. Flashes are always nice if you want to go retake the A-bomb site. Well, you can't buy extra, you know? Yeah, but you can drop some flashes. Yeah. Maybe somebody else can need them. Maybe you just want to fight instead.
Which so far has been the strategy for LDLC, in all fairness. You know, just roll up your sleeves and get ready to have some bloody hands. Deagles. Okay. All the works. Mm-hmm. Early mollies, early utility being chucked out. This time a lot more focus on getting up. They haven't actually mollied this in time. They didn't molly out the stairs, so they will be able to push through soon. Secondary smoke comes out from mid, and Synopsy peeking in, but Lambert's ready. The Molotov smoke at Lambert from behind just does better. And already a 5-on-4. They did all of this while completely vacating B. Look at the amount of space that Rigon's able to get. Now they deal with the player in towards Cheetah. Rigon has a clear bomb site. And Juan Flatcher's made noise, so he's going to be able to find a little bit more space. Sixer gets a trade, but look at how they're sort of crunching. They have to go back through T-spawn, and Sixer will have to just make sure CT lane is going to be recovered. But even there, he's worried about leaving it until the bomb is planted. Haji and company are making the flank work, but are they going to check GXX? He's not expecting it, but Lambert doesn't hold his trigger. Now with the advantage found, they could line up a flash, but Lambert's the one with the flash. Will they be expecting a second man flanking? That's the big question. Haji could still make this work out. Regon is going to chuck down a Molotov. Haji makes noise. He's found the bomb plant carrier, though. Should be able to make this a one-on-one, but Regon's been given space to come through from behind. A 5-10, a chaotic round, and we're off to a short break. Blink and you miss it. That was a really short break, and we'll have to LDLC how this second half goes. So far, so good. LDLC have gotten themselves off to a man deficit, in fact. See if Blink can continue that sporadic performance they got towards the tail end of that first half. A trade right back. Things are evening out. And Juan Flatro double jump on over, but they just can't find the trades quick enough. Moccasin finally gets it under wraps, and now we're into this 3-on-3. It's a bird. It's a plane. It's a trade kill. Maka, however, is hoping to even the score a little bit more in their favor, as he will spot out the first GXX to go down. And now with Senna trying to get aggressive, is Maka going to expect it? Now with information given up, he's going to combine forces with the bomb and let Haji take care of middle. If Haji intends to do that at all, he's instead exploring towards the A bomb side. Recon could just come through and get a very quick swift tap. Maka, however, he's just going to back off and wait for his teammate to rotate as well. Information's been given up. Regon is pushing through in the meanwhile. Maka is just watching out for him. Maka needs to get this kill. He will do so. Senna might have just lost a chance at winning this round with Haji behind and already pushed through. Is he expecting it? He is, but can't quite get the kill. Yeah, had to realize something was up, why they were immediately hightailing it away from that B bomb site. So either mid was compromised or Haji had cleared out A, and, well, both were certainly a possibility. But even being a little heads up can often be hard to make sure that you find that kill in the first place. So in spite of the fact that LDLC got to a pretty rough start there on that T side opening, able to recover it there in the mid round, and now the force buy here from Blink. Seemed like Synopsy was tempting with the idea of running straight through that smoke, but aggression through to A. Rigon's been found. Now that means that rotates are coming in here for Blink, but they're not giving up on the B bomb site just yet. Juan Flatro wants to get aggressive through the smoke. Last time he tried this, wasn't quite able to get the kill, but this time the one way is going to work out. 1-for-1 across the map, but Haji's here to keep it
a little bit even. One flat through, however, not doing too hot, but it's GXX to push through and find Haji. That's a gun as well. It can be recovered. Kios, meanwhile, hoping that there's someone boosted up on top behind the smoke. A Molotov will at the very least displace them. Forces them to push through, but Senos is the one who comes out on top. Molly's going to keep on going, and Marcus got a 1v1. GXX, however, is coming in from the perfect position. Oh, dangerous. Oh, Maka had no idea. 40 HP, and GXX knows that he's pushed him into a really awkward position. Now Maka's trying to get out of there, but the bomb won't be planted for him. He will be able to back off up here, and GXX doesn't have a kit. Marcus trying to use that fact to his own advantage. Could spam this. And smoke goes down. That's exactly what he's trying to do, but GXX, no. Oh, no. He's going to be able to keep it stuck over here. Marcus going to think he's moved off of it. GXX gets a full 10-second defuse. Just not maintaining that spam long enough. Oh, didn't have the bullets to commit to it either. Had about half of the clip that he could spam on through and dealt about half damage, but on the reload thought that it would have been enough to push him off of it, so didn't think he'd stick all the way through. That's one of the difficulties with trying to line up spams in the post plant, is you never really know if you're on the money or not. It just slips between his fingers. Playing it normally might have actually just worked out better there. Had the time to play with. Oh, this grenade's going to be beautiful. Okay, not quite as juicy as I thought it would be. But Marco does get tagged pretty heavily. And he's the one with the AK. It's an upsetting round for LDLC to lose. They won the pistol and then lose the follow-up. And albeit it's through a narrow sort of circumstances, but what a shot from Kios. He has been sharp on some of these opening bullets. Looking to take some space away, but can get his hands on the rifle, only for that to be his demise. Juan was there to make sure that didn't go too far, stray away from their control. And now Rigon's there to reinforce. They are really fighting to make sure mid doesn't fall into LDLC's hands. Nothing is for free, and they just sweep everything up, rotating into the action. A nice follow-up round here from Blink. Mm-hmm. Oh, already? Well. What's going on? Blink. Listen, Michael, it's a microphone technicality, okay? Been a lot of coughing these days, but regardless, as I was saying, accidentally muting myself. Blink, however, have now somewhat find themselves in a bit of a lead of momentum because LDLC, they were worried about their T-side rounds as it was. This is where they struggled on the EPL conference side as well. And now that you're seeing them over here, the question that I sort of have in my head is it maybe a little bit too fresh? Is this where you do start to cave in mentally a bit as well? Their trading's not been fantastic, especially in that anti-force buy. They at least dealt with the Blink T side. I think they've given themselves enough of a cushion to say that it isn't just going to be this second half from them that is the be-all, end-all. Certainly feeling some of those issues you're mentioning. But more than enough time to straighten the ship. Even as 3-on-4, very, very doable. Both players inserted into that pocket on that B-bomb site here for Blink. While there are no Molotovs, it will mean that coming into the site, if they smoke out either side of the cube or square, we have square and cube. It can be a bit confusing. It's a square cube. Could have been a bit difficult for Blink to hold on to this one, but they don't smoke off the right side, and GXX does go down, but there's Swan able to get the first, and now they need to get these trades quick and fast, but they just don't have the bomb. They don't have the time to get this one planted, and so it will go the way of Blink in spite of the fact that there's only one man standing. LDLC waited too long. You're starting to see some of those T-side issues coming in a little bit too hard. That's also a round which is going to hurt even more because you obviously have two players who are not going to have money in the next one. So even force buying around these two AKs wouldn't be the worst thing in the world. Blink, however, they've got money. So it's not even like if you force buy, you've got that, hey, maybe we can break the CT economy even if we lose the round, None of that stuff going on over here. Haji, meanwhile, he's not going to be able to find the pick. Regon dead on him.
And this is the circumstances we saw LDLC kind of bounce back on their CT side. They got their hands on the double off. They started to get a lot of production out of someone like Sixer. See if Blink can put something similar on the board. Juan is really tempting fate with how much spam they're going for. Nade out as well here for GXX, so Haji immediately capitalizes. Kios, though, is finding kills as well. And the initial hold at B has just crumbled here for Blink. LDLC barrel into B and take the plant. And Moccasin's also in perfect position. This grenade's going to do a little bit of damage to soften him up. Even that actually fully avoided. He's already backed off. He's more worried about the flank coming in. And with how often LDLC themselves were able to get a kill off the flank, I don't blame him. But this round, I mean, you see the Tech-9s come through and all of their problems just seem to be resolved immediately. They're going in together. They're putting themselves in man-up positions where, you can trade off of each other even if you end up falling. And LDLC makes sure Blink can't just get stray entries. This is sort of what I was hoping to see a little bit more from them on their general gun rounds as well. And maybe that's what we'll see the transition towards. But if they stick to that super slow default style of play, Blink could very well tear them up. Here's one of the issues is that we saw a round similar from LDLC's CT side where, Haji got caught off. Now it's instead the AWP, I think GXX that gets caught off by a timing. Now both teams have had this one vulnerability opened up, and you should see the immediate adaptation. We started to see LDLC peel back a little bit more, make sure that they were doubling up to make sure that they could fight B main. And so I don't think they're going to leave a solitary man just in charge of that area. Instead, now they should lean more that direction instead of this heavy cheetah presence that we've been seeing from both teams. Was the adaptation that started to get LDLC a couple more rounds, but then we started to see Blink get that last tail end resurgence in the first half. Yep. And a lot of that came off of mid-control fighting as well. And I'm looking forward to seeing what that second dimension will be from LDLC, whether they do have, a really solid mid-take. Looks like it's going to be another... Yeah, that's true. That did help as well. We've already seen one of those coming out in the Force Spy over here. Kios, though, for now. Oh, I think we've still got some time music going on. I feel like it adds a little bit more jungle vibes, though, in all fairness. I feel like I'm watching a montage. Stuff. Maka, however, has picked out straight into Rigo, and this montage is all about the Swissman. Usually it's from the perspective of the person getting the kills. Instead, it's like a fail montage. If you only had one shot, one opportunity, would you take it? Or would you let it slip? He's going to have to. Because over here, if he lets it slip, then the A-bomb site could go with it. He does have some backup coming in. Haji is going to have a little bit to deal with, though. Sinopsy peeks out from behind. He could get two, and because of the M4A1, they haven't heard him just quite yet. Switches out to another silencer, but he doesn't quite have the bullets necessary to keep it going. Sixer, back to a 2-on-2 for him, and he wants to get aggressive. One flat through will have to get a flick. Sixer doesn't check the angle, though, at all. Blink are able to find the Force Spy round. LDLC are once again unable to convert in a situation which would have put them onto, realistically, a 14, which would still have been in their advantage economically. Yeah, LDLC thought they were being real sneaky about this one, trying to creep in towards that A-bomb site, got their smokes down as well to make sure on the rotate the first line of defense would be blocked off, but just not pacing fast enough in towards Temple that they actually fall victim to some of these quicker moves through smokes. Going in a little bit dry here on this T side, and Rigon gets both. Trades not working out here for LDLC and not finding what they were looking for in at the A site. That is very much the definition of swinging one by one. One flash over here. Well, he's actually... He gets two as well. Oh my god, he just peeks at a 3 and finds 2 of them. What's going on? Come on now. That's not fair. Even that Rigon moment, I'm just going to say, Sixer's probably looking at them and saying, didn't I just do this with an AWP? Well, they didn't have an AWP. They had a rifle instead, and it was a little bit more deadly. We tried to trade quickly, but just not quite quick enough. Spacing a little bit off. Nade combination, Kios. See you later. You know how they tell you to sort of tenderize a meat, and then someone came up with the idea of putting a pineapple on it? Oh my god, Synopsy, this is pineapple all over that meat. The weird part is I know exactly what you're talking about, but I don't see how it's quite so relevant. Nice ace, though, from Synopsy, dealing with the anti-eco there from LDLC.
Not quite able to get themselves in through Because middle. you've got a Molotov there, and then the grenade is the pineapple, because it softened him up, made him a bit slower, and then he cooks better, and then he dies. Hey, you're supposed to like, you can like marinate meat in pineapple, and because it's so acidic, it actually like breaks down the fibers inside of the meat, so it makes it super tender. Just for those that are wondering. This is for the viewers, because obviously you don't necessarily have to be very culinary to watch Counter-Strike. Not that I'm very good at cooking. I just know I've it's just an interesting fact. So. Yeah. I'll make a mean omelet though, but right now Blink are breaking some eggs. I have to say, LDLC, you've got to maybe take a look at the chicken coop. And I feel like they're sort of tenderizing the brains of LDLC, because at the moment, these T-side rounds haven't been working out the way they're looking for. You know, they try to go for a dry contact in a 2-on-1 at A, and it just doesn't work out. Wonder if that's going to deter them from going for something similar in the future, because you can't always expect Rigon to get the double kill there. And in fact, right now, with them poised up for that A bomb site, now would be a great time for them to move on in. Blink at the moment don't have anybody within the bomb site, nor keeping their eye on A main. Problem is, they're probably so scared now of actually going in dry after what happened before. You can see they've literally thrown 3 smokes over towards A. I mean, this is just a call to rotate that's likely going to come through soon. The only question is, what can Kios get done? In the meanwhile, 2 players have gone in. They need at least 1 kill. And Haji's delivered. A Molotov to the back might actually give Lambert a lot more space over here as well. Haji ends up falling, and Lambert's going to be looking to commit and stop the rotate back. This is so good. Lambert's going to find another potential kill over here. And even if he doesn't, he's going to lock them out from rotates. Lambert can now just back off and play it safe, but Senna still makes it over to deny the bomb plant. Now comes in Kios, but Kios has fallen. Juan Frachu gets the adjustment, how's it back to a 2-on-2, and they still haven't got the bomb plant. And they can't. Sixer was too low HP. He knew that 1 more bullet was all Senna needed, and it's bought enough time for Juan to try and make his way over as well. Now a straight 2-on-2 on this site, while Sixer will redial in those digits. Oh, Molotov in the back lines, but Juan Frachu's already moved past. Chucks out a molly off his own. Senna trades out 1 for 1, and Marca will fall. Juan Frachu. Oh my goodness, this is just... This looked like it was a perfect round from LDLC, but they're so convinced of the rotations having reached there that they don't take into consideration that the anchor player might have gotten aggressive. Blink literally win that round because Center got very aggressive, cleared out lane fully, and backed off. The worst part is Kios had that information, Michael, because Kios was playing right outside of B main doors. He heard him rotate away, so he knew that that's going to be a long rotate and a quick adjustment back in case they do send anyone back. So when Haji goes down, he's still completely unaware of anyone being in the backside. It's also, I mean, just having that little one-way smoke where you have that little headshot angle behind the A bomb site, even though that's a sort of a 1-for-1 exchange, they can keep numbers in some capacity there on the side of Blink, so they don't over-rotate. You know, Center, like you said, is sort of clearing out areas, and so doesn't fully commit to the A side aggression instead. And it's a long way from A main all the way to the B bomb site, moving through T spawn. So enough time for Center to get in position. Great reads from Blink, but look at the pace. It's so different now in from LDLC, but it's a 1-for-1 exchange. Marca does get traded by the AWP of GXX. Now they look to try and creep their way into this B bomb site. Center's at a different angle, a little far back. I'm sure they're going to smoke this one off. It seems like they'll have to, but they peek out dry. Senna just gets another freebie. They're really hoping to have the utility for the after plants instead. But now that the bomb's going to start to be planted, there is a double up on the other side. GXX through a tiny little crack next to the crate. Someone's not been stacking those right, Lambert, though. Come on, pull it. Pull it. Pull that trigger, Lambert. Oh, no. Chucks out a molly instead. Regon gets a freebie. And Haji, good adjustment, but he's got to make 2 more work out for him. They're coming in from difficult angles for the CTs to actually double swing this out. Haji's just backing off for now, courtesy of the flashbang. Wants to play into the AWP. Doesn't quite get the shot, and he's been tagged through a wall. Now has to wait for the defuse to come through. Trying to line it up. Won't be able to do so. And without the bullets there, even GXX trying to threaten that wallbang straight back, but Blink will find themselves their first lead, up 13-12. See, I kind of talked a little bit about how you can wallbang into the bomb site from that angle. Now LDLC have gone for it in 2 separate rounds, and neither time it's going to really bear fruit. Wasn't planted for that particular spam either, but Blink, flawless utility there in the 2-on-1, making sure that it was difficult fights all the way through for Haji.
Once again, this fast pace in from Maka is just so crisp on finding this quick entry, but doesn't clear the angle right beside. Synopsy does get away with a trade. But look at the territory in towards the backside of B. It has to come down to center to hold on to the bomb site for just that little bit. But Haji, again, these entries from LDLC have been flawless. They've just been hard relying on their skill, and Haji will find himself Synopsy as well. Now, with Juan Fratro having been blocked off, he was hoping to be able to push through the smoke a little bit earlier on and get a quick pick, but was worried about anyone watching out for that flank. Now, Juan Fratro, all he's going to be looking to do is damage control and terrorist side economy control. 13-13 is basically guaranteed, but Michael, I just started to look back at all the rounds that LDLC sort of lost out on, which seemed like it should have been going their way. You know, the conversion after the pistol one, the force buy that they lost to later on, after they won their own force buy as well. You know, the round we just saw on the A-bomb side where B-bomb side bomb can't be planted overhead, the one-on-one. I mean, LDLC, Oh my god. Even now, they literally only keep one player alive, so their money could be stressed out very soon if Blink have a competitive few rounds. Yeah, and I don't think it's for lack of LDLC getting these entry kills. It's just been actually converting those into round wins. The A-B fake, while some might look at that and say, oh, they've overcomplicated it, you know, they got the entry they needed, actually seemed like a viable strategy. You know, the timing just seemed a little bit off, just maybe lacking the consideration of that anchor still being around. And so, really, we're just seeing them struggle to finish off these rounds. I feel like the starts are great, but in the mid round is where Blink have really been shining, not only getting consistent trades a lot of the times, but entering back into sites. And that's why I think LDLC prioritized just going with such a brutal set of pacing in these past few bomb site it takes, because if they get that entry, they're immediately in your face before the rotates can come in. Flash is just going to peek out. Oh, so clean. He's always been a man to be able to fight with his hands and make it dirty. But right now, they're pushing through. Senna looks away. And as a result of that, well, rather, the grenades actually were kills Juan Fratro. Never mind. GXX and Senna still big advantages found. And those advantages are extended. LDLC are really falling apart. Yeah, and now this is that point where the money does come back to be a bit of a nuisance. Not keeping as many weapons as you'd like. In a previous round win, leads them on the edge. And this time, Blink just kind of sit in positions. We've seen LDLC run a little light in terms of how they're moving into these sites, not using as many smokes or Molotovs to leave no indication of a full-on execute. And that's what's led to some of these sharp entries, but that can be this over-reliance that you were talking about on just individual ability to perform. Well, Six has been met by a Molotov of, I believe, their own. Haji in the meanwhile falls. GXX looking for another opportunity, and with the utility call being made, Six has actually made his way through Donut. Lambert finding Regon's going to make it, so GXX and Synopsy are fully tunnel vision. Synopsy, however, breaks that tunnel apart, and GXX is going to move past the smoke, waits for the push to come through. He thinks it is inevitable, and Lambert is certainly contemplating it, while Marcus is contemplating his life or lack thereof. 15-13 Blink. I mean, this is pretty absurd when you consider how many opportunities LDLC has had to sort of close out this game. Yeah, and we already were talking about how the momentum into the second half was in favor of Blink. Now they've reacquired that feeling of winning. And with LDLC's money backed up against the wall, you could see that they tried to use more utility to get themselves out towards that A-bomb site, but they just get so staggered. Like, first off, they find the AWP, so do you want me to keep peeking to that up? Do we have flashes lined up? Is there something we can do to counteract it? Instead, they just try and creep around smokes, and Blink aren't going to let that one slip away for free. I don't know how LDLC bailed themselves out of this one, because they've kept true to what's been working here on this T side. Talking about that speed, talking about the entry ability. But if you don't find that initial entry, it can very swiftly come crumbling out from under your feet. Look how dry they're running on the grenades count. Oh, this grenade. We've got 2 smokes. Oh. Well, in all fairness, smokes haven't necessarily been what's killing them.
Factual. Yeah. It's a great... Center is a lot of the time. Right now, Lambert does, of course, get at least a trade out, and it's Sixa. Another quick entry straight in mid. GX6 is going to peek, and gone. Well, he is gone. Oh, GXS does spot Haji just on the crossover towards A. Maka dialing in those ditches as well. No one to cover it, really, but GXX cannot stop the plant. And they have to somehow account for where Lambert's repositioned to, because he could be anywhere, lurking in from behind, middle, B. All those are options. Haji, a little bit sloppy, but even so, he is able to find the kill. And that's what matters. He's been a beast mechanically, honestly. He's just one of those players where every time I watch LDLC, I'm just so ridiculously impressed by the numbers Haji manages to hit. Because no one also talks about him as much as well. You know, I mean, I personally love Maka and Kios, and don't get me wrong, but Haji's a bit of an older school player. Sort of is a case study of, you know, a bad reputation from a legendary team, which was falling apart anyway. But he is really a stud. Yeah, it's a lot of, I won't play with this guy, we won't play with this person, politics, I think, behind the scenes. Been talked about a fair amount. I think the overall, a lot of these scenes are maturing, and it is becoming a little bit more business-oriented. Yeah, with buyouts being that expensive as well, you don't really have the same options in the same way. It's like, this guy is a good player, so you will play with him, and we will win. That should be the mentality for a lot of people. That's the professional grind set, so to speak. But sometimes the psychology does come back to bite you. You know, you still want good chemistry. You're gonna be hanging out with these guys a lot. Gonna be traveling with them a lot as well once things do sort of return to as normal as you can have. Which, you know, hey, it's been happening for Counter-Strike, which love it. I mean, hell, bad teammate but incredible player can be a decent trade-off. We'll have to see how that develops in the future. I'd like to see him move on up. A lot of damage at the start of this round onto LDLC. Moving through the smoke and catching Juan on the reload. There was nobody to back him up. That's usually there to bait players out, but they're just getting caught out continuously. Blink caught on reloads out in the open, and it's a complete crunch towards middle. 3 dead bodies here for Blink, and it's all relying on center to somehow clutch back if Blink want to close out this first map. I mean, I'm sorry, excuse me? What just happened here? They just kept on swinging out for the trade. Felt like Blink just decided, you know what? We really need to win this one. They've been getting entries on us. We're going to try and get entries on them instead. Show them how it's done. And they don't, actually. Well, 50 seconds and Senna has revealed his position. With this, the bomb can start to be quickly flushed back to A. Senna, however, still has a difficult decision to make. With 40 seconds, he will soon realize that the bomb has been planted, and Lambert can just rotate straight back. Play the red room play for information. And Senna, right now, he is trying to hurry up. Yeah, Is it just me or he heard that Molotov actually popping? He was really worried about somehow them double bluffing him towards B, but as soon as that Molotov comes out towards that A bomb site, knows that he has to speed things up. Still yet to get this planted, though. He could have repositioned through Donut, and LDLC have that in the back of their minds. Oh, Lambert, the off angle will secure them overtime, and that's what we're going to. We'll be back up for a short break. Stay tuned. Don't go anywhere. Përshëndetje Çati. Radh parë ju kërkoj shumë ndjes për këtë ndërprerje, por është diçka që ndonjëherë nuk e kemi ne në dorë. Ishte thjesht një problem me internetin tim që tashmë është rregulluar dhe jemi gati për mapin e dytë. Kemi parë mapin e parë të fituar nga Team Blink 19-16 në overtime në Ancient, të zgjedhur po nga Team Blink, dhe tani kemi Infernon, ku është zgjedhur nga LDLC, por ju kujtojmë Team Blink e ka një nga favorite map pra Infernon, dhe sidomos tani që luaj në TT, vjen edhe ky pif I Rigonit. Përshëndetje Çati, përshëndetje, faleminderit që na prisni me krahët ngrota.
Por interneti, e dini ju si është në trevat tona djem. Jo në formën e ti më të mirë. Ky internet dhe double nades! Marrë një të scenariot. Double nades shumë të mira. Kanë lexuar pra, kanë parë demot se ku rri një nga lojtarët tanë dhe kemi një ndryshim pasi po shikojmë scenarin tashmë nuk është Rigoni me sinopsin dhe po vihet drejtas, Genci që ka edhe 3 plumba, Genci që i merr tjeta dhe aja është pothuajse clear është, jo, sinopsi në site, merr një vrasje sinopsi, double kill, sin që ajo pret edhe një push nga brapa, sinopsi, por aty është one flatro që ishte paksa me vonesë për t'i dhënë sinopsit info dhe kjo marrje mende ja ka marrë dhe jetën në sinopsi, kërcen aty një nga lojtarët e LDLC's dhe LDLC përsërit historinë e mapit parë duke fituar raundin e parë. Full buy, force pra, është ky round, është blinku me scout me sinopsin që bën tag aty te këmba makën, shikojmë sinopsin do të gjuaj përsëri, por nëse del, është magazin aty që pret dhe shikojmë sinopsin e bën tag dhe dytin, sinopsi që merr atë vrasje shumë mirë, lëviz sinopsi, shikojmë me provon edhe no scope, gjithçka luhet për sinopsin ku Lambert i pret rrugën one flatros, kemi dhe Gensin me Deagle dhe me sa duket është më e lehtë qofse kundërshtari po lëviz djem. Nëse kundërshtari rri në vend, atëherë është shumë e vështirë. Kalojmë në këtë situatë 2v2, bomba do vendoset në B, është free to enter, por nga ana tjetër Seneri që ka marrë një AK, shikojmë nëse Genci do gjethen një AK rrugës. Do presim plantin e bombës dhe do bëjmë push dyshja jon. Ky është momenti, shikojmë nëse kemi kits, jo, nuk kemi kits. Nuk kemi kits, djem, duhen 10 sekonda të pak të lihet për të bërë diffuse bombën. Lambert që kontrollon si tin mund t'i japi dhe info tashmë shokut ti që të dy lojtarët tanë janë në banana. Genci dhe Seneri, dy shok të pandar, vjen edhe kjo granat që nuk bën damage. Po ashtu kanë dhe smoke t'jem. Dhe dini çfarë bën Genci me smoke, e bën hold edhe sikur 10 sekonda, por Lambert që ndërpret këtë round për të marrë fitoren e dytë pra. LDLC 2, Blink 0. Do kemi një eko tashmë, nuk e dim nëse do kemi granada mid. Rigoni që ka blerë më njerën e Deagle nuk kursehet Rigoni. Shikojmë ka ekonomi për ta blerë dhe një granat. Dhe 4 USP. Sinopsi ka blerë një smoke në sekondën e fundit. Asgjë tjetër. Asgjë tjetër, edhe smoke është përdorur, vetëm një Deagle pra dhe me 4 USP do luhet ky round. Shikojmë B-ja është totalisht bosh. Me 16 është mbyllur mapi i parë në Ancient të zgjedhur nga Team Blink djem. Kemi fituar në overtime. Jemi gati për fitoren e tretë në ESEA Premiere ku do na ndihmoj shumë për të kualifikuar pra për në playoffs. Do lutem 4 vendet e para shkojnë në playoffs për ESEA Conference. Pra është bërë ndryshim në këtë sezon, por kujtojmë po ashtu dhe në sezonin e 40 i cila do jetë për herë parë ESEA konferenca. Do të shikojmë nëse do kemi edhe ndryshime të tjera, ku më duket se luhet vitin tjetër. Nuk e di datën eksakte. Rigoni me one tap aty. Shikojmë Rigoni e ka shumë afër. Rigoni që nuk arrin dot të gjej atë vrasje. Shikojmë ku në mini pit janë 4 lojtarë tanë, Sixer i ka poshtë këmbëve. Do shikoj 4 lojtarë Sixer që zbret, arrin ta gjeni vrasje, por Haxhi është aty po ashtu dhe besoj Team Bliku nuk e ka jetën e gjatë përballë armëve të LDLC si vetëm është Genci dhe kështu shuhen të gjithë. 3-0 dhe tani i kthehemi full buy. Full buy. Shikojmë se çfarë do sjelli ky full buy për Team Blink. Nice shot, Rigon. Themi dhe njerë ta di shotit të Rigonit. Pa X-ray sa vështirë që është për ta parë kundërshtarin. Shikojmë, AVP në duart e Gencit sigurisht. Dhe von Flator që nuk e ka gjetur vrasin e parë ende për këtë map. Lambert që ka bërë push smoke-un. Është e dyta herë pra, është e dyta herë që bën push smoke-un. Shikojmë atë molotov të hedhur gabim nga skuadra e LDLC-s.
Molotov i shpërdoruar. Dhe vetëm 2 flesh, një smoke dhe një molotov tashmë komplet skuadra e LDLC-s, ndërsa nga ana jon kemi disa utilities më shumë. Gjë që duhet parë, është një detaj shumë i vogël, por që do bëj diferencën dhe loja do luhet në B. Loja do luhet në B. Aty është shikojmë Sinopsi i pari që ndeshet, Sinopsi double kill shumë mirë, Sinopsi në smoke sa damage që bën. Merr 2 vrasje Sinopsi, gjuan edhe Haxhit në këmbë. Granada One Flatros, shpëton shumë mirë, shikojmë. Gjem vrasjen e parë One Flatron, me sa duket e tillë One Flatron. Dhe 4 kills të Sinopsit në B, është i pakalueshëm Sinopsi. Është i pakalueshëm Sinopsi sikur vendos një dogan aty që nuk duhet kaloj njëri. Dhe jo vetëm me pasaport, por më duket se duhet i japësh lek Sinopsi që të kalosh, siç i japin lek në policave. Dini jo historinë. Pesero. Pa pesero nuk kalon thot Sinopsi. Genci, që nuk e dim se nuk e ka marrë të vrasje, por Rigoni tashmë është kthyer drejtas, ka gjetur dekin Rigoni. Flatro nga ana tjetër, kalon kamrat ai, i cili arrin ta gjeni vrasje. Drejtohen drejt hapsit, asnjë lojtar B, dhe shumë zgjedhje e mirë kjo për të lënë më falni vetëm Genci në B. Shikojmë se Neri çfarë pozicioni ka zënë. Kemi parë shumë pro duke ndënjur poshtë në atë pozicion pra, dhe Seneri që ndryshon pozicion, Seneri on fire, po ashtu dhe Sinopsi që arrin të mbylli këtë round me 9 vrasje Sinopsi. Shikoni sa i shkputur është nga gjithë skuadra, ku i dyti është me 3. 9 vrasje për Sinopsi, nga ana tjetër me 4 qëndron i pari Lambert me Chaos ndajnë vendin e parë, 3-2. Team Blink është drejt barazimit të rezultatit për shkak se LDLC tashmë ka vetëm pistoleta, vetëm një flash dhe një P250, asgjë tjetër e bler. Dhe drejton banana. Kemi parë dhe një Deagle, po është Haxhi Deagle. Ky Molotov që punon për statistikat e Sinopsit, ajo granat që i merr jetën Sixerit, dhe kështu çdo gjë do mbyllet shumë shpejt. Seneri po ashtu arrit ta gjeni vrasje dhe goni vrasjen në fundit. Easy round për Team Blink, 3-3. Tashmë rezultati, po themi që ishte një round shumë i mirë për Team Blink për shkak se nuk kishte as i vdekje dhe ju e dini që çfarë i bën ekonomisë pra, që mos Dhe më duket se ka filluar, ka filluar ndeshja, po shko drejt bës shumë shpejt, Sinopsi është aty, nisim direkt me komentimin, por Seneri double kill, e ndalojnë, shikojmë me pistoleta, por tashmë i kanë kthyer në AK, rrezikshëm ky round, 3-3. Të dyja ekipet mund ta fitojnë, bomba nuk është vendosur ende, duhet ai smoke, Flatro që me këtë granat e arrin, bashkë me sprayn, janë gjitë të dyja në trup, është koha e Chaosit tashmë për të marrë atë vrasje, Maka që duhet ta vrasë Gencin. Nëse do që shoku i tij ta bëj plant, shoku i tij ka vdekur dhe Genci që nuk e kontrollon nga mbrapa, easy për Gencin, për Makën, më falni. Shikoni Maka, trigger disiplin shumë e mirë e tij dhe aty nuk pikas Rigoni dhe 4-3. Diçka që me pistoleta u duk sikur ishte serioze, por më në fund Team Blink arriti ta menaxhonte shumë mirë. Kemi informacion që Flatro nuk është në shtëpi, Flatro po luan në internet kafe për shkak të dritave apo rrymës që i kishte ikur. Ka marrë makinën pra, është nisur dhe ka ikur në një internet kafe aty afër. 4-3. Probleme që vetëm Kosovë e Shqipëri dëgjojmë djem, por këtu jetojmë, s'kemi çfarë bëjmë. Duam apo s'duan, e duam më mëdheun. Shumë njerëz fort jemi ne që i durojmë këto gjëra. Fokusohemi te loja 4-3 tashmë, Team Blink merr avantazhin pas atij 3-0, 4 raunde të fituara pra, dhe shikojmë tashmë më në fund Genci që arrin të bëjë diferencën, 3-3, 3 versus 3 situata. Rigoni që ka marrë AWP, por Sixer nga mbrapa është lër këri skuadrës, arrin gjeni vrasje dhe mund të marrë 2. Domthon Teps aty double kill, easy për Sixerin, Flatro i vetëm ku bomba është vendosur. Flatro që duhet largohet, duhet ta ruaj këtë AK.
Ka bërë zhurmë Flatro aty, por gjithsesi nuk është në rrezik për momentin. Flatro qëndron gjallë, shikojmë edhe herë këtë replay të Chaos, atë vrasje të Seneri që ka kapur totalisht pa përgatitur, ka menduar Seneri që nuk do bëj push për shkak të Molotovit, por Chaos që bën push Molotovin, i jep fitoren ekipit të tij 4-4. Rezultati, ju kujtoj mapi parë fituar në Ancient nga Team Blink. Që bën zhurmë. Mëse duket nuk i intereson Axhit, vjen edhe ai flash, por çfarë entri Axhit? Shikojmë, kanë pikasur aty dhe Gencin që largohet. Fatin ton të mirë kthehet në site. Longu nuk është clear nga asnjë nga lojtarët. Shikojmë Gencin, headshot no scope. Por ka vdekur Genci. Nice try para se të vdiste, merrni me vete Genci shumë mirë. 2 versus 3 tashmë situata ku Haxhi është me 7 HP. Bad timing e Sinopsit për të gjuajtur, vjen edhe ky Molotov që i largon dy tiemtan dhe është koha për t'u larguar, nuk ka më kohë për të bërë një retake. 5-4 LDLC pas këtij timeouti kalon përsëri në avantazh. Kujtojmë 3-0, 3-4 e tashmë 5-4. AVP të paktën e kemi të sigurt në raundin e radhës. Shikojmë, do kemi sigurisht një full buy, djem kanë ekonomi. Të gjithë do blejnë diçka për vete, ku Seneri mund bëjë dhe drop tek Flatro. Po, dhe zëri lojës është në maksimum tashmë. Mund ta dëgjoni pak më mirë. Genci, double scope mid, shikojmë, tregohet i kujdesshëm Genci. Nuk bën pik. E dinte që mund të ishte në rrezik nëse do bënte pik. Dhe Flatro me 3 HP, Haxhi tregohet i vëmendshëm. Janë vetëm sekondat e para të raundit pra. Seneri me Sinopsin kërkojnë të bëjnë DC damage aty, por shikoni ka vetëm një smoke dyshja jon. Të dy kanë vetëm një smoke dhe tashmë vjen ndrimi për shkak se vetëm një smoke ndodhej në duart e tyre. Shkenci me AWP. Bomba për momentin ndodhet në banana dhe ka bun Genci aty. Le të themi një free kill dhe smoke dhe molotov të hedhur, shikojmë. Janë përdorur utilities, duhet vit dikush të ndihmojë, po diçet në Molotov për një moment aty Genci e ka shmangur shumë mirë, ka kaluar në fund. Genci që nuk e kupton, por gjithsesi ka arritur ta marrë një vrasje. Shikojmë. Seneri Flatro që është ndëshkuar pra nga ana tjetër. Seneri me Sinopsin të dy kanë kaluar dhe bën zhurmë, unlucky. Por nuk ka pasur ndonjë efekt kjo zhurmë, asnjë nuk ka pasur afër për ta dëgjuar. Kaluar në site, vjen edhe ky flash. Në triple ndodhet një nga lojtarët. Dhe fitojnë raundin LDLC 6-4 dhe tashmë Team Blink që duhet bëjë një half buy. Ju kujtojmë është City site dhe Team Blink po gjenden në këtë rezultat të vështirë. Flatro që është vetëm me një vrasje, ju kujtojmë që edhe një ja ka hequr për shkak se është bërë disconnect, pra ka 2 në total, por gjithsesi shumë pak. Shpresojmë që mos ndikoj ky ndrim PC-e për Flatron. Mes të lojës të ndryshosh PC-n nuk është diçka e vogël, sidomos për lojtarët pro. Siç është Flatro jon. Sinopsi që do ta ndjek aty me Deagle, por nuk e arriti ta gjendë atë one tap Sinopsi, shikojmë. E provon përsëri, por duhet të rregohet me kujdesshëm. Goni, provon one tap, nuk arrin. Pozicionohet në mid, skuadra LDLC-s, për momentin
po e kontrollojnë midin, është Sinopsi që pas pikut nuk e di nëse do ketë një support për Sinopsin, një flash apo diçka për të bërë pik. Sinopsi është shumë afër rrezikut, ty është dhe Flatro me P250. Ka shumë zhurmë në mid, Team Blink nuk e di çfarë po ndodhi, vetëm është Seneri në B, po për momentin është shumë i qetë, nuk ka asnjë për të përballuar. Dhe me Montepsa Haxhi prek aty Rigonin, por nuk e vret dot. Rigoni tashmë rrata aktiv, vret merr një vrasje, më falni, ku 3 vs 4 situata, por kujtojmë që Seneri është në B, vetëm 2 lojtarë ndodhen këtu. Sinopsi, one tap, për pak dhe të dytin Sinopsi, nice try, ku merret edhe jeta agenci dhe tashmë free to plant bomba për LDLC 3 vs 1. Seneri i vetëm pa armor. Shikojmë nëse do arri të vjedh ndonjë armë aty dhe pastaj për t'u larguar, edhe pse armët janë shumë larg. E shikon të pare Seneri one tap, shumë mirë. Zbulohet pozicionimi i Senerit, shikojmë nuk ka kits, Seneri donte ta provonte, nuk kishte armor, nuk kishte çfarë bënte më shumë, nuk do ruante një deagle Seneri, nice try, qasa, 7-4 rezultati LDLC që do të krijojë diferencën. Flatro me push mid, me një vrasje Flatro, nuk arrin dot të dytin. Nuk e ka prekur dot. Zgjodhi targetin e gabuar Flatro nëse do zgjidhte atë që do kishte përballë. Nuk merrte 2 vrasje sepse i dyti nuk e kishte mendje Genci. Rrezikon DC, por i del me fitim ky rrezik Genci, nga ana tjetër Sixer që është me Genci përsëri përballë. Shikojmë se kush do fitojë këtë duel shumë të rëndësishëm për GXX-in ton dhe Sixer që është ai fitimtar. Krijon DC map control, Rigoni nuk e di nga po i gjuaj nga të dy anët me sa duket. Shikojmë sa low që është Sixer, më në fund Seneri ja merr jetën. Nice shot dhe nice spray për Qazën. Pret shokun Seneri, shikojmë sa i zgjuar Seneri, nuk rrezikon asgjë, ka shokun përballë, nuk ka pse. Dhe loja e Senerit i jep fitore në këtë round, ku luan pra e kupton totalisht, nuk kishte pse, professional play nga Seneri, nga ana tjetër Sinopsi që ishte easy kill për të, për shkak se kundërshtari i tij nuk e kishte mendjen, por çfarë lojë nga Seneri që largohet pret lojën e Sinopsit, nuk kishte pse të rrezikonte. 7-5. Super IQ e lartë e Senerit aty djem. Nuk e dim nëse është kolli i Sinopsit apo e ka bërë Seneri vet, është diçka për ta zbuluar, por gjithsesi Seneri ka gishtat te butonat, është ai që vendos, Genci që merr një vrasje bashkë me Sinopsin, shikojmë Sinopsin që është akoma gjallë shpëton për fatin ton të mirë, vetëm me 19 HP, por gjithsesi është gjallë. Krijon diferencën, 5 kundër 3, më falni, është situata në këtë round, loja luhet komplet në A, në long janë në arch, shikojnë do ty në arch dhe është Seneri. Pas mbarimit smokut, shikojmë se pikë Senerit, shumë mirë, me vrasjen e parë Seneri nuk e ndalon spray, 25 plumba të përdorur për 2 kundërshtarët e tij dhe 7-6, duhet ta themi 5-1. Shikojmë nëse çështja është vetëm nëse do jetë një clean round apo jo, dhe menjëherë magazina e përgjigjen që jo. Team Blink duhet ta kalojë këtë round me një lojtar të vdekur dhe 7-6 Team Blink arrin të fitojë 2 raunde në vazhdim. Genci, të dy gabojnë. Maka që ka rrezikuar duke bler një AVP edhe pse skuadrën e ka pa armë dhe AVP-ja vetme, arma e vetme e LDLC. Bie në tokë, por po ashtu dhe arma AVP-ja jon. Një trade aty, shikojmë, kërcej në aps. Nuk di çfarë bën Rigoni, nga shikojmë më përpara, Flatur me Rigonin, e ndihmon aty Sinopsin, shikojmë Sinopsin. Çfarë qetësie Sinopsi, qetëson aty sprayin për ta vrarë Chaosin dhe pastaj për t'u kthyer Haxhit. Sinopsi shumë lojtar
profesionist pra Sinopsi, kemi parë duke bërë atë play që qetson shënjesër në të dytën, duket sikur i thot prit një sekondë se po merresha me Haxhin, e heq qafe atë poshtë dhe i kthehet Haxhit me spray për ta vrarë. Flatro që zë second midin komplet, e ka në të majt Flatro, me sa duket do jetë një round i shpejt, 4 AK, ku Keozi ka lënë këtë loj, 3 AK tashmë mbeten, dhe easy kill për Flatrot. Double kill i ti, shumë mirë. Triple kill i Flatros, e ftojmë Flatron të shkojt e kjo internet kafe për herë, sepse pas ka një loj tjetër. E Flatro quad kill. Quad kill për Flatron. Shikojmë edhe një replay. Nuk e di qa internet kafe është, po shkoni luani aty djem. I've been told I'm gonna paint a new reality. It doesn't take a lot to turn a person into gold. Yeah, I've been getting good at alchemy. You can stay inside in the dark, but without it you never let go. And when you're done with hiding and you wanna have control, you and I can find a perfect fantasy. Stepped out looking like a small fire, half glass that is filled with desire. Head down, but no, I can't deny it. Life is fun when you're a liar. Dhe ka nisur loja, pjesa e dytë. Shikojmë, presim dhe audion. Team Blink tashmë që kalon në T-side. Flatro që do të zbres. Rigoni që i ndëpritet ai rrugtim, Rigoni! Arriti Rigoni ta merrte atë vrasje, por ka vdekur dhe Flatro dhe Rigoni, Genci është i vetëm. Flatro djem që do ta mbylli sa më shpejt lojën, që mos paguaj lek shumë pra tek interneti kafe, pse të paguaj edhe një orë më shumë. Por me sa duket do jetë një lojë gjatë Flatro, do t'ikit 3 euro. Kjo është arsyeja. Flatros me 4 killa, shikojmë Genci që po lufton me të gjithë. Tet me 8, fitojnë roundin e parë, LDLC. Në round me pistoleta që Team Blink nuk po e gjen veten. Kemi humbur pothuajse 4 roundet me pistoleta, ishte 4-ti. Dhe shikojmë Chaos, me një vrasje atje me push mid. Fshihet mbrapa një smoku, 18 TP është Chaos, por ajo granata Gencit nuk e lejon të jetojë më shumë. Ka një SMG në mid, por duhet presin smokun, ai smok i hedhur nga Chaos. Edhe pse agresiv i ndihmon shumë ekipin e LDLC-s për të marrë sa më shumë map control. Diçka interesante, djemt nuk e luajnë rush edhe pse me pistoleta. Shumë gjë e mirë kjo për momentin, por shikojmë nëse do sjell ndonjë, le të themi damage. Roundi është shumë i vështirë për të marrë, por sa më shumë damage, aq më mirë, të paktën edhe 2 vrasje të tjera do ishte perfekte. Që loja të mbyllej me 2 lojtarë të LDLC-s të mbetur gjallë, dhe jo me 3. Shikojmë se çfarë do ndodhi. Team Blingu do dhe në B, me Sinopsin, Gencin dhe Flatron. I ka parë Sixer. Dhe djem që kalojnë pas smoke, rrezikojnë çdo gjë. Dhe nuk vrasin dot asnjë lojtar tjetër skuadra jon. Me pistoleta tashmë Team Blink. E kemi parë një half buy. Është koha për të parë një Echo.
Sinopsi. Pari me tek 9 Sinopsi. Nuk arrin dot Sinopsi të marrin ndonjë vrasje. Dhe kështu, unë basim roundin vetëm përsëri me një vrasje. Një round shumë i shpejt i skuadrës tonë. E tashmë është koha për full buy, Genci që ka AWP-n. Maka po ashtu ruan bananën me AWP, shikoj Maka dhe ka rënë poshtë, nuk e ka kuptuar Maka për shkak të smokut i kishte bllokuar pamja dhe gabon aty Maka për fatin ton të mirë vjen edhe ky smoke deep për ta kontrolluar bananën. Me dy lojtarë luhet pra në B LDLC. Do ta bëjmë push smoke-un, Rigoni është i pari, nuk ka frikë. Chaos? Çfarë po ndodh? Shikoni sa afër që janë dhe Chaos ishte në smoke aty Rigoni i vëmendshëm. 3 vs 2 në favorin ton. Është koha për të kthyer në B, nuk kanë informacion për dy lojtarët. Dhe Genci nuk gabon, nuk e din se ku është lojtari i fundit. Sixer qëndron i fshehur në side. Mund të shkojë edhe për mirë dhe për keq ky round ku Sixer ka një easy kill. Nuk do e lejoj Senerin sigurisht ta bëj plant dhe Sixer që merr bombën. Shikojmë Sixer për fatin ton të mirë. Rigoni është aty që mbyll të round 10-9. Shumë afër dhe ky gamble i Sixer në atë pozicion. Rigoni, preta dhe flash, Rigoni me spray, por diqet edhe nga Molotovi Rigonit po ashtu. Edhe me spray dhe Molotov, vjen edhe flash i Senerit për të mbyllur atë vrasje 5-4 dhe dy lojtarë të LDLC-s kthehen në B. Vetëm me një lojtar. Shikojmë lurker i skuadrës tonë. Është Sinopsi për momentin, nuk e di nëse do ta marrë atë informacion. Rigoni që nuk është në counter flash position për momentin, por Rigoni e ka majta. Shikojmë Rigoni nuk gabon. Del pik aty Chaos më në fund arrin ta gjejë atë vrasje. 3 vs 4 situata dhe pse kanë vrarë dy veta B, aja nuk është bosh ende. 3 vs 3 tashmë dhe Lambert që krijon komplet diferencën. Bomba ishte në tokë, shikoni. Është Sinopsi nuk do ta kontrolloj. Sinopsi gjen vdekjen. Flatro është në zgjedhjen e dur, shkon drejt B-s, B-ja është bosh, por sa kohë i duhet Flatros për ta kuptuar këtë gjë? Shumë kohë, për shkak se ne duhet bëj kontroll edhe new box. Po ashtu edhe Sitin, 20 sekonda të mbetura, aja është bosh, do ta kuptojnë shumë shpejt skuadra e LDLC. Shumë do vonohet Flatro të kontrolloj site-in, sa aq vonë sa Chaos mund të jetë aty për të mos e lejuar për të bërë plant. 7 sekonda, Flatro duhet bëj diçka dhe Chaos pra është aty. Ka kohë, Chaos çfarë bën? E merr atë vrasi Flatro, Chaos që nuk e ka dëgjuar, duke kujtuar që mund të jetë në A Flatro dhe është round i gjallë, 1 vs 2. E ka një vrasje Flatro. 9 numri i vrasjeve të Flatros duhet 11 për të mbyllur këtë round ose të paktën të plas bomba. Shikon që nuk ka njerëj, vjen edhe ky smoke. Dhe Flatro që do ta bëj push smoke-un, vetë vrasi për pak, shumë afër dhe nice try për flatrimin ton. 11-9.
me pistoleta, vetëm një AK për Flatron. Shikojmë Genci që ka hyrë në mid, Lambert kupton diçka, vjen edhe ai flash i Lambert për shpëtuar disi veten dhe Team Blink që mund shkojë drejt CT-s, por Sixer është aty që ndërpret rrugën e Gencit. Shikon edhe të parin Sixer, por ndëshkohet nga Flatro, i cili shumë afër për ta marrë të vrasje 17 OP është Maka, 4 vs 3 situata dhe Team Blink shkon drejt B-s. B-ja është clear. B-ja është clear, ishte thjesht një fake, një zhurm që duhet bërë në mid për të vendosur bombën në B, por kërcen aty Seneri i cili gjem vdekjen, Flatro me double kill nuk lejon retake-un, Sinopsi nga ana tjetër që me one tap ndëshkon Makazin dhe 2 vs 1. Çfarë raundi me pistoleta, djem vetëm një AK ka sill fitoren pothuajse Team Blinkut. Shikojmë, mos flasim para kohe. Bomba është vendosur 2 vs 1. Ruan pozicionet. Ende nuk e din se ku është Haxhi. Sinopsi është aty me sa duket do marrin info, por jo vetëm info, merr dhe vrasin Sinopsi dhe jep fitoren në raundin Team Blinkut 11-10. Ai AK-47 i Flatros që i ka sjell fitoren në raundit, por Maka është duke bërë push mid. Kthehemi në raundin e radhës ku Seneri mund të jetë në të lashën nëse Maka bën push midin Genci që po ruan gjatë gjithë kësaj kohe të paktën dhe në Meksikon që del Flatro aty nuk e kupton. Maka si një del papritur, por ja hedh trut në erë Flatro. Vjen edhe granada të lehtë, Flatro double kill. Çfarë po ndodh me Flatro në këtë internet kafe? 14 vrasje, top fragger Flatro. Me sa duket shtëpia e re e Flatros do bëhet e ai internet kafe djem. Edhe 3 kundër 1 situata, Haxhi vetëm me një pistolet dhe asgjë tjetër. Bomba është vendosur, Haxhi pasurohet me një AK, vetëm për disa sekonda ku Seneri ja merr jetën 11-11. Shikojmë ekonominë e LDLC-s, nuk është e madhe. Francezët pra në gjendje të vështirë. 1-0 është mapi i parë fituar në Ancient nga ana e Team Blink, 19-16 në atë overtime, kishim kohë pa parë një overtime të Team Blinkut. Po ashtu jemi në mapin e dytë Inferno, nëse fitojmë këtë map mbyllet çdo gjë dhe marrim fitoren në radhës të tretën pra me kohë të rregullt, pasi katërtën nëse quajmë edhe fitoren jo luajtur dhe Sinopsi me P9 dhe ju e dini çfarë është P9-a ku kotja kanë shtuar te 0-n. Sinopsi që nuk pyet, shikojmë plumbat e Sinopsit kur përfundojnë. Sinopsi që tallet. E kuptoni ju çati, atë armë. Vjen edhe smoku, dhe fleshi i Sinopsit, shikoni ku ka hyrë Sinopsi. Me xhiramën në sekondën e gabuar, nice try Sinopsi, duhet vi trade shumë shpejt nga Flatro. Ka ardhur trade. Shorti është bosh shkoa për ty në A, me sa duket nëse Flatro vret a side player, por nga mbrapa push banana. Kush është? Është Seneri. Është Seneri me bombë në duar që duhet të tregoti kujdesshëm për push banana sepse mund të jetë shumë shpejt. Ky Molotov prish shumë punë Flatros. Rigoni, ndeshet aty me Chaos. Fiton Rigoni jon atë duel dhe Flatro që i thot hello bro, what you doing there? Disa pluma në kokë. Edhe pothuajse një clean round përveç vdekjes së Sinopsi dhe 13 me 11. 13-11 djem. A ka ndonjë lojë që mos ta bëjmë comeback? Nuk ka ndonjë lojë që ta fitojmë 16-7 shu, 8-0. Disa round e marrin ata që të jemi gjithmonë në avantazh. Pra Team Blink duhet jemi për herë në disa avantazh që të fitojmë lojën me sa duket. Por nuk ka rëndësi, rëndësishme është fitoria dhe 13-11. Technical timeout nga LDLC. Flatro në internet kafe. Për gjithë ju që keni ardhur tani, historia e Flatros në internet kafe është që kishte ikën dritat pra të shtëpia, iku rryma. Dhe ishte i detyruar të merrte makinën dhe tikte drejt një internet kafeje që të vazhdonte lojën. Kjo është arsyeja që Flatro po luan në internet kafe.
Por nuk e di, nuk e di emrin e internet kafe që është Flatro, për ju që po pyesi. Por jam i sigurt që do ta mbylli lojën djem, sepse nëse e humbasim këtë lojë, këtë map, më falni, atëherë do kemi dhe final map, që do thotë Flatro paguan më shumë lek për kompjuterin, kështu që duhet ta mbylli shpejt. Kemi 17 vrasje për Flatron, i cili kryeson këtë lojë. E gjithë loja flet për Flatron, Chaos me Sinopsin janë ata dy që kanë 16. Rigoni me Molotov makin largon çdo camper të mundshëm me 3B dhe 2A luhet ky round me pistoleta nga ana e LDLC-s. Pra ky është momenti për të marrë roundin e 14. Rigoni që vdes nga ato granata. Shumë damage të marrë nga Rigoni. Nuk e dim nëse do pritet loja Flatros. Dhe Flatro që është tërhequr, por duhet shkoj kamerat e Flatro. Flatro nga ana tjetër që po sulmohet, por kamera qëndron tek Sinopsi. Më në fund vjen dhe kamera. Ka diçka tjetër që do ndodhi. Sinopsi bën clear bën. Flatro që ka gjetur vdekjen atje duke dhuruar një AK skuadrës kundërshtare, 13-11. Flatro që lutet, por shikojmë tek bomb që është aty, por nuk e ndjekin. Fati joni mirë. Fati joni mirë që Genci nuk e kanë ndjekur për ta vrarë, pasi dhe bomba do ishte në zotrimin e tyre. Bomba po vendoset, një lojtar CT dhe 2 në banane. Ndodhet lojtarët e LDLC-s. Genci, me vrasin e parë, nuk ka rëndësi ku je, Fliku do të vi së shpejti në kokë, Maka, ndeshet aty me Seneri që i thot no bro, 2 versus 1, Haxhi i vetëm me P250 që duhet largohet Haxhi për të mirën e tij. Nëse nuk do që trut të hidhe në erë nga arma e Sinopsit me sa duket dashka, është Sinopsi që nuk do e lejoj. Mirë pafshim trut, Sinopsi 14-11 je fitoren këtij raundi. Për Team Blinkun 14-11 pra, shikojmë edhe një replay. Ky flik i Gencit, Ju kujtojmë në rast fitore të Team Blinkun do kaloj me hoste një streamer shumë i këndshëm. Ka bler një parfum të ri. Nuk dija çfarë thoja diçka ndryshe djem. Por në rast fitore do kalojmë te kanali im. Të largoni, vetëm 20 sekonda do jetë offline, por raidi do shkoj. Sinopsi që hynë në mit, shikojmë Sinopsi drejt longut. Dhe ka një AWP atysh. Çfarë ka ndodhur? Dhe shpëton. Shumë afër. Dhe loja du luhet në B, ishte thjesht një fake pra Sinopsi për të shfaqur ky line-up për Flatron u duk si një double kill, por nuk ishte vërtet. Por nga ana tjetër ky fake i Sinopsit për të shfaqur në long, për të treguar veten në long pra, por nga ana tjetër për të ardhur në B dhe është Sikse që na ndërpret planin. Sikse na ndërpret planin, Genci është i vetëm 45 sekonda kohë, Genci nuk ka çfarë bën më shumë, i vit nga të gjitha anët shumë shpejt Gencit për ta bërë push dhe ishte i detyruar që të bënte lëvizjen e tij, të krijonte diferencën. 14-12. Flatros që sa më shumë round do humbet, aq më shumë lek do paguaj.
E shmang shumë mirë atë flesh Rigoni, e prej diçka tjetër, shikojmë Rigoni që po merr të gjitha utilityt e skuadrës së LDLC-s në trupin e tij dhe është akoma me gjysmë MP, 50 OP për Rigoni. Fladro që qëndron, counter flash, pret një push të mundshëm të LDLC-s. Mirë pozicionimi i Fladros, por ne duke parë mapin e kuptojmë që nuk ka njëri afër, pra do luhet safe nga Chaos dhe Sixer, të cilët kanë vetëm një smoke. Vjen ky smoke i përdorur, sigurisht do vi dhe smoke-u i Chaos, për momentin nuk po vjen. Loj shumë e mirë Chaosi duke mos e përdorur atë smoke, shikojmë dhe Haçin që ka pa përgatitur aty sinopsit. Dhe me sa duket do ruhen armët. Po, do ruhen armët nga skuadra jon nuk kanë se ku të shkojnë. 5 versus 3. Një zgjedhje shumë e mirë në sekondat e temi 25 sekondat e fundit, për shkak se shumë e vështirë për ty në B, shumë e vështirë për ty në A, nuk arriti asnjë nga lojtarët tanë bën diferencë me ndonjë vrasje, dhe kështu ruajnë 3 armë shumë të vyera, ku Sinopsi dhe Seneri mund blej vetë, Genci që mund pa një vrasje shumë afër këtu në mid, shikojmë nëse do ta ketë mundësinë. Loj në banane për momentin, 14-13 është rezultati. Në favorin e Team Blingut sigurisht vjen edhe ky smoke për fituar sa më shumë kohë. Sixer është aty, nuk ka gap smoke, shikojmë Sixer nga ana tjetër, por i kanë kaluar në të majt, Sixer nuk shikon asgjë. Dy lojtarë të Team Blingut dodhen në CT, shikojmë pozicionin e Sixerit, i mbaron plumat, vjen edhe kjo granatë. Nuk e dim nëse e kishte klikuar mouse-in. Jo, granata nuk ka shpërthyer, 3 versus 2 situata përsëri në favorin e LDLC-s dhe Genci që barazon shifrat, të dy lojtarët ndodhen në CT. Bomba është vendosur, do vi dhe ky boost, easy kill për Haçin i cili dhe Genci që ikën në CT. Genci bën lëvizjen për tikur drejt Citis djem, do t'i kapi në AB apo jo? Por mund të jetë diçka që mund ta presin për shkak se do kontrollojnë nëse Genci është në CT për shkak të ruinësit, por shikoni çfarë pamje të bombës ka Genci jam. Shikoni çfarë pamje të bombës ka Genci. Perfekte. Dhe e pret magazin, e pret diçka të tillë. Kanë kits, kështu që bomba do bëhet diffuse dhe 14-14. Lëvizje shumë e mirë e Gencit, shumë e mirë, por i pa fat për shkak se ishte low HP, nuk ishte mundësinë të gjuante asnjë plumë të provonte një gjuhetje me AWP dhe kemi tactical timeout, nuk e dim nga cila skuadër, por 14-14 rezultati ngushtë. Por edhe piku i Gencit duhet kuptuar për shkak se nuk e dëgjon bombën që po bëhet diffuse nga me atë largësitje. Kjo është dhe Genci që nuk e kishte siguri nëse bomba po bëhet diffuse gjatë asaj kohe apo jo. Ishte shumë larg për ta dëgjuar nëse bomba do kapej për diffuse.
Kjo është arsyeja që Genci kontrolloi aq shpejt, sepse nuk e dinte, nuk ishte nga ta dinte. Sinopsi që bën zhurmë në haps. Vetëm utilities të përdorur të shkëmbyer me njëri tjetrin, shikojmë smokes. Kanë 3 smokes skuadra e LDLC-s, vjen edhe ky smok i radhës dhe sinopsi e kupton që një nga lojtarët është aty. Ky molotov jo i hedhur mirë nga Haxhi, por kjo granat nuk e prek shumë sinopsin dhe Flator që largon aty. Shikojmë Lambert që po diqet gjatë gjithë kësaj kohe, por Sixer që ka një pozicion shumë mirë, duhet ta vrasë dikur Sixerin. Është aty dhe Chaos që ta ndihmoi, por Sixer që arrin ta marrë një vrasje. Shikoni Salo që është nga ana tjetër Seneri dhe është i vetëm Rigoni në pak sekonda, i vetëm në B. Bomba është në ramp, B-ja është bosh, por shumë shpejt Rigoni do t'i ketë përballë. Rigoni që duhet ta loj vrapin, nuk arrin dot Rigoni të marrë asnjë vrasje dhe ky round i fundit do luhet me peshën e rezultatit tek ne dje. Të paktën kemi ekonomi për bler, ku Seneri është i vetmi që mund të çaloj disi. Flatro me SMG, shikojmë spawnin e Flatros nëse e ka për B. Jo, është i fundit. Nuk ka blera kë Flatro, nuk kishte ekonomi. Vjen kjo granat në mid, e kupton Genci që mund bëhet push mid, dikush do e ruaj, por nga tjetër Rigoni që shumë afër Rigoni merr një vrasje dhe Rigoni që mund ta kthej Galilin në AK shumë shpejt. Duhet luajnë qet në këtë round të fundit jam. Nuk ka zgjidhje tjetër. Flatro që esë SMG-n, merr atë Galil tashmë të Rigonit. Shikojmë Genci në shumë low, është ai që duhet luajmë AVP që në fillim. Dhe sigurisht tashmë që është shumë low po ashtu, por çfarë informacioni merr Sixer duke bërë push bën, e di që loja do luhet në A tashmë dhe gjen një free kill. Sixer bën push. Shkoa për ty në A, Haxhi me të vrasje, Lambert e ndihmon dhe 4 vs 2 situata, shikojmë 4 vs 1 Genci vetëm në balkoni. Nuk arrin dot vrasje dhe 16 me 14 GG, 1-1 mbyllim këtë map. Jemi live për mapi final, shikojmë që Team Blingu pas ka fituar roundin me Thika dhe pse nuk e kemi parë dot. Flatro mate pif në kokën e Lambert. 4 vs 3, Team Blink që ka fituar roundin me Thika është finale pra 1-1. 19-16 u mbyll Ancient në favor të Team Blink dhe 16-14 Inferno në favor të LDLC-s. Pra të dyja ekipet kanë fituar mapat që kanë zgjedhur vet, mapat përkatëse të zgjedhura vet. Shikojmë se ne që ndeshet aty në mid. 4 vs 3 është situata në favor të Team Blingu ton dhe Genci që e ulte numër 4 vs 2. Chaos me Haxhin që tani duket sikur nuk po merren vesh se nga do ikin. Bën zhurmë aty Chaos. Konfirmimi nga Olgeri
Menaxheri i ekipit pra që thot Flatro është ende në internet kafe, pra nuk është se ka ikur në shtëpi. Dhe kështu do ta mbaroj këtë lojë në atë vend që ka luajtur mapin e dytë. Bomba me sa duket do vendoset t'jenë edhe fejku. Genci nuk lëviz shumë mirë, por tashmë nuk ka fake. Nuk ka fake tashmë. Vjen një gjithë Blinku aty dhe bomba është vendosur. Lajmi më i keq i kësaj pistol rounds pra. Argji që kocke fort nuk donte të vdiste. 3 lojtarë të Team Blinkut nuk duhet merakosishin për bombën fare për shkak se kishin kohë, duhet më parë të vrisnin Haxhin. Raundi i parë i fituar nga Team Blink, ndryshe nga dy mapat e kaluara, Ancient dhe Inferno, më në fund Team Blink fiton raundin e parë. Shikojmë, kemi force nga ana LDLC-s, një scout nga Maka, nuk e dim nëse do jetë ramp I play. E sigurt që po. Po, është në ramp. Ramp scouti. Me utilities Team Blink e ka ndaluar disi skuadrën e LDLC-s. Shikojmë ku qëndron Juan Flatro. Pas mbarimit të smokut, lufta do jetë për Juan Flatron, pasi nëse LDLC-a vendos bëj push rampin, aty do i pres ai. Kemi 2 Galil në loj, një round duket i lehtë në fillim, por është i vështirë djem, sepse kanë armë të mira dhe DLC, nuk e dim pamjen e Flatros nëse e shikon aty Chaosin dhe vjen kjo pamje nga lart. Vjen kjo pamje nga lart. Flatros që i duket më katra, shikojmë Flatron që nuk reagon, pra Sixer i kalon në të majt. Shumë i zgjuar Sixer. Flatro që nuk reagon, i kalojnë pothuajse të gjithë dhe më në fund Flatro arrin ta marrë të vrasim atë boost. E dim për 2 lojtarë që ndodhen në short tashmë, por kanë zbuluar dhe Gencin i cili është full white për disa sekonda, i marrin dhe jetën 4 versus 4. Flatro është aty që arrin të bëjë një trade të mundur, zbulon dhe veten Ceneri, shikon Ceneri që po ndeshë zuti harxhoi gjitha plumat Ceneri sepse po bëhet push nga të gjitha anët, por tepër vonë tashmë Sinopsi, kapiteni i skuadrës, i merr vetë situatën dorë, vdes dhe Sinopsi, vetëm Rigoni 1 versus 2 është në smoke. Rigoni që e ka mbaruar plumat me atë armë, shikojmë Rigonin, nuk e dim sa pluma ka. 15. Dhe easy clutch për Rigonin 1 versus 2. Vendimi për të nxjerrë pistoletën i jep fitoren Team Blinkut. Nuk ishte easy, por gjithsesi duhet ta themi easy sa herë ta fitojmë djem. Jo asugjeroj dhe juve, shkruani edhe 16-14 marrë loja, shkruani ez. Sepse kështu e bëjmë gjithë, apo jo. 2-0. Granatat në ramp, nuk prekin asnjë nga djemtan. Flatro që kupton diçka, vjen edhe ky molotov i Senerit, po ashtu dhe smoku dhe granata Seneri që shpëton për një sekond. Merr dhe vrasë Seneri, Flatro që ka gjetur vdekjen duke dhuruar dhe ai një armë. Chaos është ai që ka marrë atë armë dhe Genci që bën edhe farm, por vetëm me një vrasje nuk arrin dot më shumë. Shikojmë Sixer që shmëndet aty për një sekond. Situatë e rrezikshme, 2 versus 2. Sinopsi me këtë push dhe reagon shumë mirë kapiteni jon. Dhe Rigoni po ashtu që ishte shumë e rëndësishme që të qëndronin 2 veta gjallë djem, sepse shikoni ekonominë. Flatro nuk ka ekonomi. Duhet dikush t'i bëj drop, nuk e dim nëse Rigoni apo Sinopsi që ka bler AWP për duart e Gencit. Edhe 3-0 Team Blingu shkon drejt full bite. Easy. Fillua nez sa herë fitojmë një round tashmë. Ishte një easy round, jep. E dim ju. Të granat në mid. Flatro, agresiv. Kemi parë këtë lojë të Flatros, shumë herë nuk ka funksionuar, por shikojmë nëse do ndryshoj fati. Flatro që zbulon vetëm duhet largohet. Dhe Rigoni double kill nga ana tjetër. Maka është aty që merr një vrasje. Ka emrin Makazin, por Maka i del shkurt më sa duket. 3-3, por shikoni sa low. 50 EP e poshtë janë skuadra LDLC-s. Sinopsi me push t'i spawn. Super info për ne.
E dëgjon aty Makazin. E di Sinopsi që loja du luhet në B. E ignoron Makazin Sinopsi. Mund ta marrë një free kill Sinopsi këtu, arrin dhe ka kontroll bombën. Ka kontroll bombën. Agji që nuk dit nga shikoj tashmë. Luajnë me kohën Team Blinku. Shikoni pozicionin e Sinopsit shumë i mirë. Shpresojmë në ndonjë bad timing mos të ndodh. Interesante ky round dhe Magazin i duruar arrin 2 vs 2. Nuk ka më kohë për A. Flatro është smoke shumë afër. Shikojmë utilities, asnjë nga djemta nuk ka. 2 molotov. LDLC luan me 2 molotov në sekondat e fundit. I gjen Flatro po ashtu dhe një smoke dhe tashmë asnjë nga lojtarët nuk ka më utilities. Dëgjojmë edhe këtë molotov të përdorur të fundit. Dhe tashmë është thatë çdo gjë. Genci me AWP. Dhe vetëm 1 sekond larg, ishte vetëm 1 sekond larg për fituar roundin, i pafat. Shumë i pafat Genci aty, vetëm 1 sekond larg për të fituar roundin sepse nuk ishte më kohë, por kërcen për të marrë atë vrasje lojtari LDLC-s. Nice try, vetëm 1 sekond. Vjen dhe timeout i parë. Team Blink me pistoleta, vetëm 1m4 në duart e Flatros. Agji. Kemi para Agjin i preokupuar nga të dy anët, shmangë dhe ato flesha, por nuk e dim nëse loja do luhet në A apo B. Shikojmë këtë info që merr One Flatro duke kërcyer, më fani. Bomba ndodhet në ramp, pothuajse. Kjo granat që prek Rigoni me Sinopsin, të dy pothuajse njësoj. Me një vrasë Sinopsi, kemi dëgjuar një plumë në kokë. Shikojmë Sinopsin që i shmanget pluma vetëm me 3 EP, por qëndron gjallë, një telash më shumë për LDLC-n. Rigoni duhet një one tap për të bërë diferencën dhe largohet. Sjellje e mirë e Rigonit për të mos qëndruar në vijën e parë të armikut. Rigoni që nuk e shikon se Neri që shpëton aty Sinopsin. Rigoni me double nades shuhet për t'ja lënë sajtin LDLC-s dhe shikoni ku ka hyrë Lambert. Lambert është aty, Sinopsi që mund bëj një detyrë, mund bëj boost pra. Shikoni, me 3 EP Sinopsi ka gjetur vdekjen, por kanë arritur ta gjenë një vrasje 2 vs 2, tashmë situata Genci ka përballë të dyve. Double kill i Gencit, ai line up perfekt për të shumë e fat Genci me atë line up kundër LDLC-s dhe 4-1. Çfarë raundi? Shikojmë edhe njëherë këtë vrasje të Sinopsit, por duke qëndruar gjallë, Sinopsi bën boost One Flatron i cili merr një vrasje. Pra Sinopsi me 3 EP bën detyrën e tij më së miri. 4-1. Kjo është pra, siç e kemi thënë dhe herë tjera, Team Blink duhet ta nis patjetër në CT lojën për shkak se krijon diferencën dhe në bazë të rezultatit luajnë dhe lojën në pjesën e dytë pra, kur kalojnë në T-side. Nëse fitojmë roundin me thika, është shumë i rëndësishëm për ta fituar pra, për të luajtur në CT. Shikojmë dhe Rigoni që preket aty nga Deagles dhe nga pistoleta, më falni, ku Rigoni me double kill mund të marrë vrasjen e tretë, vetëm 2 plumba në kokën e Makazin. I hapen Rigonit të triple kill dhe Sixer është i vetëm. Round shumë i rëndësishëm nëse fitohet me 5 lojtar gjallë. Shikojmë nëse do arrim. Sinopsi duhet ta marrë këtë vrasje për farm. Pozicionin e Sinopsit djem. I pa fat aty Sinopsi, nuk arriti dot të merrte një free kill për shkak se Sixer ka ndryshuar rrugën.
tjetër. Dhe për pak sa arrin gjeni vrasje, por për fatin tonë të mirë nuk e arrin. Për shkak se flatro janë ndërpret këte ëndër, le të themi. 5-1. Shikojmë edhe replay. Një Rigoni këtë triple kill. Sa e vështirë është pa ekstra idea. 5-1, 5-1. Ju kujtoj që nëse bëni spoil në chat atëherë merrni ban permanent, nuk kthehet më. Pra zgjedhja juaj. Nëse nuk doni të shkruani më kurrë në chat, atëherë bëni spoil. Sepse spoil është diçka shumë e keqe dje, mi prisni eksperiencën e atyre që po shikojnë me chatin. Duke ditur rezultatin e dini se si përfundon raundi, por më keqja është se ma bëni dhe mua spoil, sepse tani që jemi live, unë lexoj dhe chatin. Pra ato që se din çfarë do të thotë spoiler, spoil do të thotë që tregon diçka që vetëm ti e di që do ndodhi pra. Dhe ne po e shikojmë, po e presim, te ne s'ka ndodhur akoma, dhe ju e dini që ka ndodhur. Siç është raundi i fituar. Për shembull, nëse Blingu fiton këtë raund, ju e tregoni që Blingu e ka fituar, për ne s'ka ardhur akoma fitoria e këtij raundi të Blingut. 4-5 kemi parë vdekjen e Senerit në mid, Seneri që ka vendosur të bëhet agresiv në mid, por nuk i ka ecur Seneri që ka vdekur pothuajse në T-spawn dje. Nuk e kuptuam këtë zgjedhje të Sinopsit për t'i dhënë këtë komandë Senerit. E Sinopsi është nga mbrapa me një famas, mund të prishi kalar. Merr një vrasje Sinopsi. Dhe vetëm me një vrasje Sinopsi mjaftohet. Shikojmë do i bëhet push Sinopsi. Do i bëhet push. Dhe 4 versus 3 Sinopsi që nuk arriti dot më shumë të bënte diferencën. Dhe loja do luhet në B, ku është Rigoni i vetëm. Nëse duket do kemi një rush. Rigoni i duhet një vrasje përpara se të fshihet. Dhe Rigoni që kërkon të luftojë, duhet fshihet Rigoni. Shikoni, ka mbaruar fleshi, nuk di nga shikojmë më përpara. Rigoni që ka kërkuar më shumë luftë se ç'duhet, duhet merr atë vrasje dhe të fshihet nga ana tjetër. Shikojmë dhe Axhin tashmë që nuk e fal flatron, Genci përsëri vetëm. I takon atij për ta mbyllur 1 versus 1. Genci ka 11 plumba dhe për pak shumë afër. 5-2. Çfarë raundi? Ishte Genci për të bërë klaçin 1 versus 3, nuk e arriti. Shkojmë dhe këte kuti picash dhe televizor 92-shit. Televizor kamionash. Keni parasysh kamionat e vjetër që kanë një televizor si ky? Fillon dhe muzika intensive. Në ramp, vetëm utility supportor, shikoj Makan që ka Makasin pra që kishte një gap aty dhe Flatro që shpëton nga ky gap Flatro. Do mbaroj smoku, por kush do dalë fitimtar? Flatro që është ende gjallë, nuk shqetësohet. Është edhe me fat Flatro, pasi ka kaluar në djathtë pa e kuptuar skuadra LDLC-s, por në A-site janë lojtarët e LDLC-s, kush po e ruante? Asnjëri me sa duket. Seneri ka vdekur i pari. Vjen një vrasje më fund nga ana jon, 4 versus 2, ajo granat që bën shumë damage, 4 versus 3, 3 versus 2 më falni, dhe Rigoni barazon 2 versus 2, Rigoni 2 versus 1, kritik, 2 versus 1 rezultati, Makasin vetëm me AVP, si ka mundësi që e fituan Team Blink këtë round, për momentin nuk ka fituar ende, por vjen edhe spray Rigonit, shikojmë ace, kemi ace të Rigonit, është i vetëm ai që je fitoren me këtë ace. Vjen Rigoni vret 1 nga 1.
duket sikur po I kërkonte Rigoni, a këtu jeni ju. Një nga një I ka shuar. Your safety is our priority. This job site has suffered 0 injuries. Një këtë perl të Rigonit. Me pistoleta tashmë LDLC, shpresojmë një pjesë të parë sa më të thellë. Një rezultat 11-4 do ishte shumë I mirë. Një flatro që nuk e llogarit kohën e fleshit, bëhet fleshet e vet. Dhe flatro që gjen vdekjen aty nga Sixer, por është e vetmja vrasje e LDLC-s me sa duket për momentin, dhe jo me sa duket, por kështu mbyllet ky round 7-2. Shikojmë këtë boost të Haxhit, për fatin ton të mirë, nuk e shikon Flatro, por Flatro është aty, gjen vdekje nga Chaos, është I pari, Chaos që lëshon sprayn, Magazin që ka marrë damage, vjen edhe rotate I parë, por gjithsesi djem duhet qëndrojnë edhe në B-side, ku është I vetëm Rigoni. Për momenti ka bërë shumë të punë të mirë. Rigoni Lambert nuk e lejon Sinopsin të bëj lojën e tij, të krijoj diçka pra. Për të hequr këtë diferencë të lojtarëve 5-3. Ruajnë gabimet e Team Blinkut, shikoni çdo pozicion pothuajse ruhet dhe Rigoni që ka lënë bën. Rigoni ka lënë bën me djem, zbret shkallët. Pikaset aty, por ka arritur ta gjeni vrasje Rigoni, ku ka parë dhe bombën se ku është, ende nuk dihet loja se ku do luhet. 4 versus 2 tashmë. Mbetet Seneri dhe Genci, dy shokëve të pandar të mbyllin këtë round. Genci, shumë mirë, 3 versus 2. Seneri e ka parë, Seneri që nuk del pik, por Genci ka vdekur përpara syve. Nuk ka dashur të zbuloj pozicionin e tij Seneri. Zgjedhje e justifikuar kjo, sepse kujtonte se lojtarët e LDLC-s do jenë ata që do vinë drejt as, por ishte e kundërta, I pafat është shumë Seneri, pret edhe këtë molotov tashmë, molotovi ka mbaruar, dhe Seneri që mund të jetë më fat për një vrasje, por shikojmë se nëse është për të dytën. Nuk është as për të parë, nësa duket 7-3. Flatro push mid, por nga në tjetër LDLC push B. Presin ma Flatron aty, e gjeni vrasje. Haxhi është ai që pret Seneri, merr atë vrasje dhe Haxhi. Sinopsi që I ka dalë pak kurrizi. Rigoni që nuk ka mundësi si arrit ta gjente një vrasje tjetër Rigoni aty e pam përpara se të vdiste duke gjuajtur një plumb. Sikur po gjuhet nga Afrika, por ishte e kundërta, ai arriti ta merrte një vrasje. Dhe double kill Rigonit shuhet më këtë round 7-4 tashmë, rezultati e DLC që do mundoj të kthej këtë rezultat. Të paktën shkojnë drejt barazimit në këtë pjesë të parë.
10 sekonda larg fillimit të raundit. Loja qet, vetëm utilities të përdorë, kemi Chaosin që ka marrë pak damage. Full buy është Team Blinku. Shikojnë, takohen me njëri tjetrin lojtarët e LDLC-s, dhe është Sinopsi ai që do përballet, sigurisht duhet ruhet për ndonjë flash Sinopsi. Sinopsi që radhën herën tjetër kur shikojnë në mid pra, do jetë në telashe sepse shumë lojtarë do ketë përballë. Dhe Fixer që po digjet. Shikojmë, i dhurohen dy vrasje Rigonit. Sinopsi nga ana tjetër me vrasin e tretë për Team Blinkun me one taps aty Rigoni po mundohet ta vras, por duhet pres shokët, shumë i zuar Rigoni, nuk ka pse lufton, se ne nga ana tjetër është ai që merr plumbat e Chaosit dhe Gensi që jep fund i raundit 8-4. Ishte një dhurat pra, një dhurat duke i bërë push Molotovit, ka dalë Rigoni duke ja ndërprer komplet rrugën. Shikojmë dhe vrasit, Rigoni me 19 on fire. Genci largohet. E ruan shumë mirë atë flash Genci dhe agresiv tashmë Genci arrin ta marrë të vrasje. Steneri nuk ka nevojë ta shikoj armikun e tij me sa duket me wallbang. I vetmi ndëshkuar Sinopsi për momentin bashkohet aty dhe flatur 3 vs 2. Bëja nuk është bosh, është Rigoni nga ana e majt. Thuese në sajt e kontrollon, e dëgjon të parin Rigoni. Easy flick për të. Shikon dhe dytin, shmanget shumë mirë Rigoni. E gjem vrasin Chaos, shikojmë me 64 rp, do ta bëj plant bombën, me sa duket nuk e lejon aty. Dhe i del Seneri në ndim Genci, 9-4. Raundi i fundit, pas këti, shikojmë nëse do kemi një 10-5, apo 11-4, apo 9-6. 11-4 do ishte perfekte siç e tham në fillim, por me 11-4 nëse fitojmë edhe raundin me pistoleta, atëherë kjo lojë është shumë në favorin ton. Double digits, po djem, edhe pak do shkojmë double digits. Harruam. Sprayen ton preferuar flatron që kemi parë shumë herë pa fat, por ju granatë flatros, shikoni. Chaos është ai që merr më shumë damage. Flatro që është ende gjallë, DC nuk e dim se si, por ka shpëtuar. Shikoni ku është Flatro djem. Pothuajse në start. Vjen edhe Seneri duke marrë vrasje. Genci me atë flick. Genci me double kill. Genci që ka më thjesht bëj flick se sa ta vras në vend. Elmis Genci aty. Rigoni e ndihmon me double kill. Double digits për Team Blink djem. Genci, shikojmë fliket e Genci djem. Top AVP player e javës ishte GXX-ion. Shikojmë këto flesha që Magazin nuk shikon asgjë, por Flatro që do të mbeshe, do ta marrë atë vrasje. Flatro që i kanë mbetur edhe disa plumba, por jo për shumë kohë. Team Blink që ndëshkohet me 3 lojtar, 4 vs 2 Sinopsi. Nuk e dim nëse ka kohë për ta bërë këtë play. Rigoni është në site. Po ashtu mbrapa smokut pret ardhjen e Sinopsit. Bomba është vendosur. Sinopsit i kalon të majt. I pari jon është kapiteni që merr atë vrasje. Rigoni po ashtu 10 pozicioni i tij. Rigoni për pak double kill. Nëse Rigoni do merr atë vrasje mund të ishte 2 vs 1, por shikoni sa low që është Sinopsi vetëm me 13 HP. Është raundi i fundit, me sa duket do kemi një 10-5.
in you. Can't go alone, let's do by two. Doing this together, it's me by you. All through the night, all through the night. This is me, this is you. When we get together, we can all pull through. I don't ever wanna stop this groove. Let's get it right. Take it to the Lord, then take it to the grave. Listen to the wise man, tell me what to say. Listen to your heartbeat like it still bleed. A little bit of hope, yeah, it's what we still need. Say a little prayer for the moment. Give what you got, just go in. Can't hold you back if you own it. Live your life like you're chosen. No matter what, I won't let up. It's in my soul, it's in my blood. And I won't take no for an answer. If it don't hurt me, it makes me stronger. No matter what, I won't let up. It's in my soul, it's in my blood. And I won't take it no more if I won't. Oh, baby, just leave it to me. I know what I need. You'll find if you see. And if you believe, you live and you breathe, you'll find the keys. Know what I need, I know what I need. You find the keys, the keys. What I won't let up, it's in my soul, it's in You know, yeah, you know, I'm only making moves. There ain't no other option. There ain't no other option. So if you talking juice, well, damn, you know I got it. You know I got it. Nobody got it like. Nobody got it like. Yeah. I got the juice. Jemi drejt pjesës së dytë, 10-5 rezultati i pjesës parë në favor të Team Blink skuadrës ton. Rank 28, diçka që du t'jemi shumë krenar kur e lexojmë sinopsi që shpëton aty nga Makasin. Pra, nëse nuk e dini, ranku i ri i Team Blink është i 28 i djem, rekord ky për ne. Por tani që jemi është e vështirë për ta mbajtur, shikojmë nëse Team Blink do jetë e aftë për ta mbajtur. Kemi një fitore këtë javë kundër Copenhagen Flames dhe do presim nëse do jetë fitoria e dytë kundër LDLC. Ju kujtojmë nesër në orën 3 përsëri kemi në ndeshje. Eos. Një disa trade aty, jo në favorin ton. Luftë shumë e madhe, Genci që merr një vrasje shumë low on flatro, nuk e kishte jetën e gjatë dhe më në fund është Magazin që jep dhe fund Genci 10-6 tashmë. Situata merr raundin e parë LDLC ku do jenë dhe full buy. Nga ana tjetër, sinopsi për momentin ka vendosur që ekipi mos blej asgjë. Shikoj në chat që ka nisur debati se sa e ka rrogën Simple. Opsi. Ato one tapsa.
Sixer shikon 3 lojtar tan. E merr një vrasje Sixer. Merr edhe ai disa plumba në trup, por shikoni është ende gjallë, bën shumë damage. Triple kill i Sixer, një vrasje Lambert lën ekipin ton vetëm me një lojtar, kapitenin Sinopsi, i cili ka Deagle, nuk ka armor. Dhjetë me 7. Team Blink tashmë full buy. A është ky round kthesa? Shikojmë edhe rezultatet. 19-16 fituar nga Team Blink në Ancient dhe 16-14 e humbur nga Team Blink në Inferno. Një ato granata që kanë prekur Rigonin të parin. Chaos nuk lejon dy nga lojtarët tanë Senerin dhe Rigonin të kaloj drejt aty prap Flatro që nuk e dim se si nuk arriti ta gjenda të vrasje, më në fund Flatro ka arritur, por Genci shumë shpejt është i vetëm 1 vs 4 bomba është në duart e LDLC. Genci 1 vs 3 arrin ta qeni vrasje. Shikojmë te Genci nëse do e vështirësoj këtë round për ta çuar në 1 vs 2. Ka dëgjuar një reload aty 15 plumba të Gencit dhe e ka pak vështirë ta marrë bombën Genci që ka arritur ta marrë. Shikojmë se çfarë loje do bëj. E ka parë. Dhe Genci nëse futet në CT do jetë perfekte për ne. Arrin Genci, 48 OP, po ka dhe një lojtar në A. Bomba është vendosur. Më falni, nuk ishte lojtar në A, janë të 2B. Haxhi që ka vendosur tiki drejt shokëve. Menduam se Haxhi për një sekondë do ikte drejt ampit. Shikojmë këtë smoke të Genci, 200 IQ. Genci nuk e lejon të kalojë 1 vs 1. Genci, shikojmë prefire Genci, nëse do e marrë këtë vrasje. Shumë e rëndësishme për Genci, çfarë ka bërë 1 vs 4 GX6 e bën clutch këtë round e merr për ne 19-7 raundi i parë, pra raundi i kthesës në këtë pjesë të dytë 1 vs 4 GX6 me këtë super clutch. Shikojmë edhe një herë. Vrasja e parë. Vrasja e dytë. 3 4. 1 vs 4. Dhe Genci që ka luajtur me Zara, ja pra që na tregon dhe regjia Zarat. E çmendi chatin Genci, ta di Genci se çfarë po bëni në chat për të, do ishte shumë më i motivuar djem, vetëm se është live dhe nuk mund ta shikoj chatin, por ju falenderoj unë në emër të Gencit se sa shumë po ja thrisni emrin. Haxhi me këtë play bën push. Ikse pikaset aty nga Seneri, por Lambert dhe vin këto trejte shumë të shpejta. Bëja është bosh. Rigoni që nuk lejon rotating. Dhe 2 vs 2 shumë shpejt tashmë. Chaos është nga mbrapa. Te lashe për Team Blingu nëse nuk pikaset Chaos nga GX6 i cili po e ruan për një sekond, por shikoni çfarë pozicioni ka marrë GX6 i tjem. Nuk e dim nëse do shikohet nga Chaos. Dhe çfarë fliku, Chaos me 19 OP është koha unë Flatrës për treguar atë që bëri Genci, por 2 fish më pak tashmë. Sepse ka vetëm 2 kundërshtar dhe jo 4. E shikon të parë në Flatro, bomba po kapet dhe po bëhet diffuse. Po bëhet diffuse bomba, kjo granat! Dhe me vrasi me granat! Nuk ka ko, ai Neidi e fitoren Team Blingu 12-7! Nuk kishte kodje! Nuk ka ko, sepse nuk ka kits. LDLC gabojnë aty duke mos bler kits, ose ishte shumë larg site-it. Nuk e vu mre këtë detaj, por Team Blink vu mre detajin tjetër pra që 11-a u bë 12. Ja shikon këmbët Genci, donte dëgjuajnë të këmbën e majt që mos të luan të më futboll magazin, por tashmë dhe Negev, kemi dëgjuar Negev?
Kemi dëgjuar një Negev, është flatro me Negev djem, shikojmë flatrën me Negev. Nuk e kemi parë shumë ko në një official me Negev. Nuk e dim nëse ka një spare gun, pra një armë të dytë flatro të hedhur në të kund, por për momentin po shikojmë vetëm në Negev 33 OP flatro. Flatro me Negev, shikojmë nëse do vi vrasja parë me Negev dhe flatro që i shuhet ëndra nuk arrin dot marr asnjë vrasje dhe raundi që kthehet serios pra Sinopsi është i vetëm 12-7 është rezultati, do ishte perfekt nëse ta fitonin matë Negev, por tashmë nuk e di nëse do i kthehet mbrapsht Negev, flatrus 12-8. Vetëm një AK në duart e Sinopsit. Duhet shtyhet pak më para. Shikojmë Sinopsin, çfarë vrasje dhe ka hyrë në B-side Sinopsi, ku kalon në të majt tashmë Sinopsi e shikon dhe të dytin, por nuk arrit ta marrë vrasje. Por më në fund triple kill i Sinopsit. Entry i Sinopsit i jep diferencën, Team Blink dhe për të ardhur në B fton gjithë miqtë e tij për Dark. Darka sot shtrohet në B djem. Me 8 ndryshon pra numri i raundeve, i shtohet një më shumë Team Blinku dhe 3 raunde për të fituar. 3 raunde për të fituar, ruajnë 2 armë shumë të mira AVP dhe AK, shikojmë edhe këtë entry të Sinopsit ton. 1 2 3. Sinopsi që na mëson se si të marrim ato entry. Fillon raundi, 13-8 rezultati, full buy të dyja skuadrat, edhe pse me famas, ka një AK dhe një AVP që mund të bëjnë diçka skuadra e LDLC-s dhe magazina tregon më së miri, duke vrarë Sinopsi nuk e lejon të jetoj më shumë. Lojë agresive LDLC-s, shpikërisht ajo që i duhet pra për të marrë një vrasje, sepse për shkak se nëse do prisin në site, Team Blink ka më shumë fuqi tek armët, ka AK kundër famasëve. Dhe i duhet bëj diferencën përpara se Team Blink të shkojnë në site. Lojë e zgjedhur është shumë mirë. Rigoni që shpëton me 8 OP dhe kthehet pas duhet luaj rolin apo të marrë edhe një AVP. Shikojmë nëse kemi AVP. Jo. Asnjë nga lojtarët tanë nuk ka AVP. Chaos që shikoni nga lojtarët tanë duke vrapuar drejt site-it tjetër, më falni. Flatro që vjen në short dhe në sandbox ka një lojtar, Flatro që pikaset aty nga magasin. Easy kill për Gensin. Rigoni është vetëm me 8 OP dhe Rigoni që ka vdekur për shkak të hedhjes Molotovit. Shikoni nëse Rigoni do ishte gjallë, do ishim 3 versus 2 në favorin ton. Rigoni që kalon ekipin pothuajse vetëm, vjen edhe Molotovi për tyr drejt B-side-it. 35 sekonda të mbetura. Shumë i mirë ai smoke, i din line-up-et djem tan. Dhe shikon të parin, bomba është vendosur, kjo ka rëndësi, se nere që merr një vrasje, 2 versus 1 tani në favorin ton, por shikoni sa low që është Genci. Por gjithsesi me AVP është me Maka.
Genci që ul kokën, shpëton shumë mirë. Dhe largohet. Vendos kthehet përsëri, çfarë po ndodh me Makasin? Do ta ruaj dhe 14-8, një AVP që duhet për raundin tjetër, nuk ka çfarë bën më shumë Makasin. Genci që do gjej vdekjen, duhet ta bëj push. Në zgjedhje dur Genci, 2 po ishte. Duhet largohej shumë për të shpëtuar këtij planti, nuk ishte më kohë. Dhe ka menduar pse jo mos i bëj push për t'i hequr atë AVP. 14-8, loj shumë e mirë. Rigoni është aty përballë, shikojmë blerjet e LDLC-s, janë vetëm me pistoleta. Njëri që e ka djegur për zgjalli aty, vjen edhe granatat, mund të heqin ata AVP-t vetëm, por Lambert që arrin të marrë një vrasje. Shikojmë dhe Haxhi po ashtu 2 versus 1. Haxhi është me pitur 50. Shikojmë nëse do vjedhin ndonjë armë në vend, nuk ka. Kërkon Haxhi arrit ta marrë një vrasje dhe 1 versus 1 Sinopsi jep fitoren Team Blinkut. Ishte një round shumë i ngushtë, 15-8 djem. Ju njoftoj mos u largoni, do shkaloj me raid te kanali im, kush ka dëshirën do qëndroj sigurisht, ku do flasim edhe pak për problemet që ndodhin gjatë streamit. Nëse jemi me fat mund të hyjmë edhe me Team Blinkun në TeamSpeak. Do t'i provojmë të gjitha. Vetëm 15 sekonda do ju dali kanali offline për shkak të ndrimit të accountit. Por fokusohemi te ky round, shikojmë, përgatitemi i fundit me sa duket, vjen edhe ky trade, 4 versus 4, shumë shpejt Team Blink po hyn asaj dhe Sinopsi shumë i zgjuar. Shikoni çfarë piku i Sinopsit. Duhet ta shikojmë atë se çfarë ka ndodhur pa X-ray dhe ky one tap i Flatros 4 versus 2 dhe kjo loj flet vetëm Team Blink djem. Team Blink flet kjo loj, Haxhi është përballë me Flatros. Merë të vrasje, 3 versus 2 tashmë, ngushtohet diferenca, por bomba në B për shkak se Sinopsi është në B-side, po thuajse në CT Sinopsi. E dëgjon të parin, shumë lojë mirë, shumë koll i mirë i Sinopsit i cili i ka thënë skuadrës të kaloj në B, Genci që duhet vishë shumë shpejt për ndihmuar ekipin, bomba është vendosur. Kill dhe Seneri me Sinopsin japin fitoren e 3 Team Blinku, 3-2 pra rezultati në ESEA Premiere, 3 fitore dhe 2 humbje.